dhe mirë se erdhët, nderuara zonja dhe zotrinj. Do të flasim sot për një temë që ndoshta direkt të gjithë ju nuk do ta kuptoni, po sot. Ndoshta nesër do të ketë më shumë zhvillime për shkak të fjalës që do të mbaj presidenti Juncker në Strasburg, por do të flitet për Ballkanin, për Shqipërinë si pjesë e Ballkanit, do të flitet për të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor dhe perspektivën e tyre europiane, në kuptimin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Gjatë një takimi sot me gazetarët në delegacionin Evropian, në zyrën e tyre të Bashkimit Evropian në Tiranë, pata shumë kujtime që më vinin ndërmend. Mes tyre ishte udhëtimi në Zagreb në vitin 2000, kur Shqipëria vazhdonte përpjekjet për antarësim në Bashkimin Evropian, pothuajse njëkohësisht me Kroacinë. Madje, sipas zyrtarëve burokratëve të Brukselit, në disa aspekte ishim dhe përpara Kroacisë. Plot 18 vjet më pas, Shqipëria është sërish në vendet që përpiqet të jetë në listën që kërkon të antarësohet në Bashkimin Evropian, por tani më nuk jemi më me Kroacinë, ajo është antare me drejtat plota në Bashkimin Evropian. Jemi në kutinë e 6 vendeve të Ballkanit. Dhe siç duket me sa do të zbulohet nesër zyrtarisht në strategjinë e re të zgjerimit të Bashkimit Evropian në 2025 në vendet e Ballkanit Perëndimor, Shqipëria do të jetë paralel në një hap me Maqedoninë, e cila në fakt është ndëshkuar në atë pozicion pavarësisht se e ka ftesën për të hapur negociatat prej vitesh për shkak të mosmarrëveshje me emrin që ka me fqinjet. Por çfarë do të ndodh nesër? Mali i Zi do të jetë ylli i Ballkanit Perëndimor, besojeni apo jo? Yll gjitha kuptimet, në kuptimin që është aktualisht vendi që ka kryer më së miri detyrat që ka vënë Bashkimi Evropian për të hapur bisedime të kapitujve, për të mbyllur ato gjithashtu. Dhe menjëherë pas tij vjen Serbia, e cila gjithashtu negocion me Bashkimin Evropian, e më pas do të jetë Shqipëria dhe Maqedonia, të cilat duket se do të marrin një shans, një rekomandim të mundshëm që mund formulohet nga Komisioni Evropian për të vazhduar perspektivën e mundësisë për hapjen e negociatave. Padyshim, do të vi më pas Bosnia, e cila do të ketë disa mundësi për të parë përgjigjet që ka dhënë në pyetësorin që ka dërguar Bashkimi Evropian, dhe ai çfarë mund konsiderohet si lajmi apo krye lajmi i kësaj strategjie është fakti se Kosova për herë të parë në një dokument zyrtar të Brukselit do të jetë përfshirë në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor që do të shihen së bashku në një paket për të integruar në Bashkimin Evropian, për të antarësuar duke filluar nga 2025 në këtë mundësi historike siç e kanë konsideruar në Bruksel. Ku është Shqipëria në gjithë këtë histori? Për këtë do të flasim sonte në emision, por mbi të gjitha pse ndodhi kjo strategji, pse vjen, sidomos kur në 2014 Juncker tha se nuk bëhet fjalë për perspektivë zgjerimit të Bashkimit Evropian me vende të tjera. Për këtë do të diskutojmë me të ftuarit e mi, u prezantoj pa humbur kohë. Kam kënaqësinë, kam Klajda Gjoshën, ish ministri i integrimit, deputete e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Hyrje e gjatë, por kisha shumë për të thënë dhe prapë nuk i thash të gjitha, se më duket sikur jam ngarkuar me shumë energji europianiste sot, po në Shqipëri ndonjëherë sikur na i vonojnë ato. Ka faj politika për këtë? Besoj që do të kemi kohë sonte ta diskutojmë këtë çështje, ka shumë për diskutuar për sa i përket procesit të integrimit evropian. Unë do të thoja që fajtori numër 1 në fakt ne mbetet politika. Për te gjithë problemeve tjera që mund të ketë vetë Bashkimi Evropian, mënyrës se si është vepruar në politikën e zgjerimit, se si është trajtuar ajo në këto vitet e fundit e kështu me radhë. Megjithatë politika e brendshme e jona mbetet faktori numër 1 që ka pezulluar tashmë procesin e integrimit dhe fatkeqësisht po ecet me hapa shumë të ngadalt për te procesin negociatave, por duke parë dhe vetë strategjinë e zgjerimit dhe duke studiuar atë deri në detaje, do të shikojmë qartë që fatkeqësisht Shqipëria nuk përmendet kur flitet për antarësimin deri në 2025. Dhe kjo është për të ardhur keq, pasi kemi 2 vende që sot negociojnë, që janë Serbia dhe Malizi, dhe ato tashmë kanë një perspektivë të qartë, pavarësisht se sërish ajo do të varet nga esuria e reformave dhe nga implementimi i detyrave të shtëpisë. Mirë, do të vazhdojmë të flasim në vijim. Faleminderit zonja Gjosha. Është i ftuar zoti Ardian Haçkaj, Instituti për Zhvillim dhe Bashkëpunim, njohësi mirë i procesit të Berlinit, po edhe të Triestës veçanërisht. Nuk e di nëse na kuptojnë nga shtëpia se çfarë do thotë, po ka projekte konkrete që do të na bashkojnë me njëri tjetrin një herë dhe më pas me Bashkimin Evropian? Ose me njëri tjetrin 6 vendet e Ballkanit Perëndimor? Ka sigurisht, domethënë dhe me strategjinë e re të zgjerimit 2020-2026 ka për të pasur dhe fondet e reja. Shifra që duhet të them është që me sa kam marrë vesh unë, domethënë alokimi ose buxheti që shkonte Turqisë çdo vit, që është 620 milion euro,
nuk do të shkojë më Turqisë, edhe një pjesë e saj, 40% paga shumë do të mbahet brenda Bashkimit Evropian për nevojat e tyre dhe flitet që rreth gjysma ose 60% do të kanalizohet drejt vendeve tipës, një nga të cilat është edhe Shqipëria. Kështu që të paktën fondet tipa do të shohin një rritje të qëndrueshme. Bashkimi Evropian vazhdon të mbetet investitori huaj më i madh në vend, në Shqipëri? Firmat, Bashkimi Evropian, atëherë edhe një herë, sa herë që flasim për integrim, duhet kemi parasysh një gjë. Shqipëria është tashmë integruar de facto me Bashkimin Evropian, në sensin që Bashkimi Evropian është importatori më i madh, është, domethënë, i madhrave shqiptare. Bashkimi Evropian është shitësi më i madh i madhrave të importit që ne marrim. Bashkimi Evropian është pronari i gati të gjithë sistemit bankar në Shqipëri. Bankat shqiptare janë në pronësi përveç dy, domethënë nga kompani që janë me qendër në Bashkimin Evropian, kështu që politikat tona janë politikat Bashkimit Evropian. Rreth 600.000 ose 700.000 shqiptarë jetojnë, të lindur në Shqipëri, jetojnë tashmë në Bashkimin Evropian, kështu që ne de facto jemi brenda. Politikisht, siç e përmendi dhe jemi gjeografikisht brenda. Gjeografikisht, atë do të përmendë diçka tjetër, që e përmendën më përpara, për herë të parë në një dokument zgjerimi të paktën në kopin që kam parë unë, në draftin, nuk flitet më për vlera evropiane, por flitet për vlerat përbashkëta. Për mendimin tim, kjo është një indikacion shumë i fortë i dëshirës, që të ndash vlerat e përbashkëta duhet i kesh një. Sigurisht i kemi. Po i kemi ne? Sigurisht i kemi. Se e fillova debatin pa prezantuar gjithë panilit, do t'i rikthejmë këtë pyetje. Në këtë sallë, në këtë tavolinë, unë nuk njoh njëri që nuk ndan vlerat përbashkëta me njerëzit më të mirë të Bashkimit Evropian. Dhe rreth rrotull. A i kemi si shoqëri, si administrat, si sjellje, si shtet? Do t'i shohim kur jo vetëm në mënyrë individuale, do t'a shohim kur t'afrohemi. Faleminderit Ardian, do të flasim në vijim. Është e ftuar gjithashtu Milena Harito, koordinatore kombëtare për zonën rajonale ekonomike. Çfarë është kjo? Propozoj të lëmë për pjesën tjetër të emisionit, se do hanim shumë kohë tani duke folur për këtë, po... Si është strategjinë, po? Nëse i kthehem pyetjes tuaj për që u formulua, a e ka fajin politika që jemi të vënuar, unë do të thoya përgjegjësia është gjithmonë e politikës. Pra, përgjegjësinë e kanë ata që udhëheqin, kështu që për këtë arsye, përgjegjësinë për ta çuar përpara procesin e integrimit e ka politika. Dhe në këtë kuptim, nëse Klajda më lejon ta thras kështu, sepse kemi punuar 4 vjet bashk për këtë gjë, dhe kemi qenë shumë të kënaqur në nëntor të vitit 2016, kur Komisioni Evropian propozoi tashmë hapjen e negociatave për Shqipërinë, pra të mos e harrojmë këtë fakt, sigurisht të lidhur me avancimin e reformës në drejtësi, por sidoqoftë propozimi nga Komisioni Evropian ka ardhur një herë, dhe shumë gjëra janë bërë, të cilat Klajda i di shumë mirë sepse ka drejtuar këtë proces në qeverinë Rama 1, por sigurisht dhe unë e njoh në një pjesë të saj shumë mirë, sepse reformat e administratës publike janë përmendur dhe vijojnë të përmenden si ndër ato që kanë avancuar shumë mirë në procesin e integrimit të Shqipërisë. Mirë, do të vazhdojmë më tej debatin. Kam ftuar gjithashtu zonjën Delina Fico, aktiviste shoqërisë civile, e një mirë dhe Shqipërinë dhe Kosovën, në fakt, kështu që edhe Maqedoninë. Edhe Maqedoninë, kështu që do doja edhe ekspertizën tuaj për këto dy vende. Si është këtë strategji të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor dhe pse ishte e nevojshme? Shiko, për mua në fakt është një moment kur është një strategji ndoshta më e drejt për drejt se shumë nga dokumentat kështu evaziv që Bashkimi Evropian ka zakonisht dëshirë edhe qef të formuloj, sepse ka 2 elemente të rëndësishme. E para, nga njëra anë, është e qartë që Bashkimi Evropian e ka kuptuar deri në fund dhe e ka artikuluar dëshirën dhe nevojën për të pasur Ballkanin Perëndimor si një pjesë shumë të rëndësishme të strukturave të veta. E kanë kuptuar që po nuk dominove ti me vlerat e tua në një vend, do vind të tjerë do të dominojnë. Kjo është e para. E dyta, mua më pëlqen edhe një element tjetër nga analizat që kemi parë, se tekstin e strategjisë nuk e kam parë akoma as në formë drafti, po nga analizat që kam lexuar, më pëlqen edhe theksi në nevojën dhe domosdoshmërinë e zgjidhjes së kontradiktave midis shteteve me njëra tjetrën. Tashi, unë shpresoj që këtë mesazh mbi të gjitha ta dëgjojnë 2 vende, Serbia dhe Greqia. Jo, Serbia dhe Greqia. Sepse Serbia ka në dorë të zgjidhë një problem të madh, që është problemi i njohjes së Kosovës,
Dhe Greqia ka në dorë të zgjidhë dy probleme të mëdha, që është problemi i emrit me Maqedoninë, që për mua është një situatë absurde që e ka ndaluar gabimisht atë përparimin e Maqedonisë në procesin e integrimit evropian, si dhe problemet që ka të varura me Shqipërinë. Kështu që të dyja këto aspekte të strategjisë për mua janë shumë të rëndësishme dhe janë diçka për tu vlerësuar edhe për situash për të kapur mbas tyre. Po pozicionimin e Shqipërisë në këtë çfarë pritet deklarohet nesër, si është? Shiko, nuk ka asgjë të re, do me thënë Serbia dhe Malizi pa diskutim që do jenë përpara Shqipërisë, sepse janë dy vende të cilat kanë filluar të negociojnë. Do me thënë, sa të zotë jemi ne në garë, do duket kur të fillojmë të negociojmë dhe ne. Dhe është e gjitha në dorën e vëndeve. Do me thënë, ti mund të fillosh të negociosh më vonë se sa që ka filluar të negocioj, po themi Serbia. Dhe ndoshta ndonjë kështu mrekulli, punohet fort, punohet mirë. Po flasim për Shqipërinë? Po për Shqipërinë po flasim. Punohet fort, punohet mirë, edhe mund të ecësh shumë përpara në procesin e negociatave. Në fakt, do theksohet besoj edhe në nesër në strategji dhe u tha dhe kështu në mënyrë informale që çdo vend do të vlerësohet në meritën individuale të gjithë secilit në varësi të ecurisë tyre, duke shpresuar që të ketë ecuri. Faleminderit Delina, është ftuar gjithashtu zoti Tomorr Alizoti, ish diplomat, si po e ndjek gjithë këtë strategji të zgjerimit, si të duket Shqipëria e pozicionuar aty? Shqipëria fatkeqësisht mbetet e fundit, është e fundit. E para fundit. E para fundit, s'po marrim Bosnjë këtë fjalë, po unë shpresoj që të hapen negociatat. Është një sinjal i mirë për Shqipërinë nëse hapen. Që e meriton, unë mendoj që nuk e meriton Shqipëria të hapen negociatat. Por duhet hapen. Nuk e meriton? Nuk e meriton, sepse është një vend që ka një regres total. Ka një regres, po ta shikosh që përmendën gjithë e thatë që parë shumë bukur që dikur kemi qenë pranë Kroacisë. Kemi kaq vite që humbim kohë jashmase, që këtë kohën nuk mund t'ja faktorizojmë vetëm politikës, po politika në demokraci, politika me popullsinë, me shoqërinë bashkëveprojnë. Pra dhe unë mendoj që ne nuk kemi ende gati, nuk kemi ende një demokraci as si Serbia, sepse nëse Serbi zhvillohen zgjedhjet, të paktën sado që Serbia është një shtet problematik dhe i rrezikshëm, sepse është shtet demokratik dhe nacionalist, siç mund të jetë edhe Greqia. Kurse në Shqipëri, demokracia është shumë e cunguar. Në Shqipëri ke fenomene, mos kthehem tek droga, tek blerja votave që është një problem shumë i madh, që ka qenë me kohë, nuk është se ndodhin këtë qeveri, por ka shkuar të degradojë. Pra, duke referuar një nga kushteve kryesore të integrimit të BE-sht, aki komuniter, pra kriteret e Kopenhagenit që duhet të marrësh të gjitha kushtet bazë, legislacionin bazë të Bashkimit Evropian për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe një ndër këto faktorë shumë i rëndësishëm janë zgjedhjet. Është për të ardhur keq për ne të gjithë bashkë, për Shqipërinë, për shoqërinë shqiptare, për politikën, që 27 vjet demokracinë në Shqipëri ende nuk bën zgjedhje siç duhet bërë të paktën në Serbi. Ne patëm dikur zgjedhjet bashkake në Tiranë që ka thyer çdo rekord mbazat e botror që shkuan gati 3 javë. Pra jemi të vetëdijshëm që nuk i plotësojmë sa gjëra siç ka Europa normale. Pra kushtja themeli i një demokracie janë zgjedhjet. Ne kemi probleme zgjedhjet. Dhe kam frikë që prapë zgjedhjet e ardhshme do vinë prapë probleme zgjedhjet. Dhe fati jon do jetë për arsye gjeopolitike ose strategjike. Kjo do na ndihmojë që të jemi prapë të fundit, që mund të jemi pjesë e integrimit të BE-s. Ballkani është i rëndësishëm për Bashkimin Evropian. Ballkani është vendi më destabilizues në BE dhe qasja e Rusisë këto kohë të fundit afër, e cila ka një nisëm ose ka një test të saj, defaktorizo, destabilizo, faktorizo. Pra, kush e ka këtë test? Rusia. Rusia nuk është më potenciale si Amerika, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo si Perëndimi, e cila eksporton kulturë, eksporton modelin e saj të demokracisë, të bashkëjetesës. Rusisë po ikën dhe vendet ish Bashkimit Sovjetik po duan të integrohen në BE. Gjeorgjia, Ukraina, një vend që është shumë i afërt me Rusinë. Kështu që Rusia është faktor sot në arenën ndërkombëtare duke destabilizuar. Rasti i Sirisë, rasti edhe i Irakut, rasti edhe shumë vende në lindjen e mesme, mund të jetë rasti i Jeruzalemit dhe Palestinës. Pra Rusia merr pesh duke qenë problematike. Dhe në Ballkan, nëse është problematike, lodh Europën dhe për arsye gjeostrategjike ne mund të përfitojmë. Që ne meritojmë. Unë e dija që do ndodhte kjo sot, se i kam parë dhe analizat. Vetëm për t'i thënë publikut që pas pak do të kemi një reagim të ambasadorit rus, Aleksandr Karpushin, për emisionin. Në lidhje me këtë. Një saktim, do doja që emisioni të ruaj nivelin e tij dhe të mos kthehet në fake news, kështu që kur zoti Alizoti thot Shqipëria ka regres, do doja të citonte në një burim.
Sepse burimet zyrtare që kemi janë raportet e progresit të Komisionit Evropian, të cilat qartësisht shprehin avancimin që ka bërë Shqipëria në mënyrë të vazhdueshme vitet e fundit. Për zgjedhjet dhe për këtë arsye, edhe gjithashtu dhe për zgjedhjet. Kështu që për këtë arsye duhet që ti referohemi burimeve zyrtare. Ndërsa gjëja tjetër, ja 1 minutë sa të mbaroj, gjëja tjetër që siç ju e përmendët me shumë të drejtë dhe që ka shumë rëndësi të theksohet për ata që na dëgjojnë, se kjo ka rëndësi në fundit, është që Bashkimi Evropian po e rikthen vëmendjen drejt zgjerimit. Dhe kjo është esenciale. Kjo është esenciale. Këtë po presim nesër. Për arsye të sigurisë së tij po e bën këtë? Për arsye ekonomike, për arsye vlerash, Klajda? Për një sër arsyesh, të cilat do t'i debatojmë, por është shumë e rëndësishme që nesër pra kemi një strategji të Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor, të cilat do të vijojnë pastaj me takimin e Sofjes në Bullgari në muajin maj, që është një summit i dedikuar për Ballkanin Perëndimor dhe kjo është shumë e rëndësishme. Me që ka si replikë me që nuk është replikë, është zakonisht me që dhe unë kam zanat e diplomacisë të janë standardet e diplomaci. Regres, progres që Shqipëria ka ecur, Shqipëria është pas sepse një vend si Serbia që ka bërë 4 lufta në Ballkan sot është para Shqipërisë. Një vend si Maqedonia që është etnikisht jo i qartë me problemet mëdha është para Shqipërisë. Një vend si Malizi që është me vogël si Shqipëria është para Shqipërisë. Pra kjo është de facto një garë që ata janë para Shqipërisë. Dhe Shqipëria është e fundit. Raportet janë thjesht një pjesë madhe ka zhvilluar është më mirë se përpara do jetë më mirë. Këto janë standardet në diplomaci që i përdorin për nuk janë burime serioze. Pra janë thjesht standarde. E di që mezi po duron Delin, po sa e diskutojmë çdo edicion. Zëra Gjosha më pas e vazhdoj. Të lutem, Delina. Në fakt pak më vonë. E ke në këtë e kam leje? Po, të lutem. Po, Delina. Jo, do të thosha këtë gjën që unë po shpresoj shumë që ky interesi i ringjallur i Bashkimit Evropian në zgjerimin e tij me vendet e Ballkanit Perëndimor do t'i përgjigjet edhe një interes i ringjallur i të gjithë elitave politike, intelektuale, ekonomike të Shqipërisë, për të kuptuar që ne jemi në këtë anije bashk, dhe bashk duhet të përpiqemi që anija të shkoj përpara. Dhe po të ketë fakte, hajde të kritikojmë, po këto hedhja e ujit gjithmonë mbi çdo lloj gjëje pozitive që ndodh, nuk ndihmon asnjë njeri dhe nuk mund të thuash që raportet e progresit të Bashkimit Evropian, jo se ti the që nuk ja vlejnë, do me thënë nuk kanë rëndësi. Më fal, është qëndrimi zyrtar i Bashkimit. Hajde thuaj, unë jam dakord me konkluzionet e tyre. Tjetër muhabet, por mos përdor një kontur... Se mos ta përdor duke parë fakti, kjo është de facto. Po fakti kush Shqipëria është e fundit. Jo, s'është e fundit, është në rendin e dytë. Është Kosova, tamam. Jo, Kosova dhe, jo pra, ata tha. E përpara janë Serbia, Malizi, skalioni i dytë është Shqipëria, Maqedonia, skalioni i tretë është Bosnia Hercegovina dhe Kosova. Nëse ju ndjeni më mirë, ja u them që është kështu, po nuk është kështu. Jo, s'është puna të ndjeni unë ose ti. Si çdo lloj retorike që ne mund të dëgjojmë këtu sot, unë i kam kërkuar disa herë edhe në daljet e mia publike, ministrit jashtëm, të kërkoj që Shqipëria të jetë në të njëjtin grup me Serbinë dhe me Malin e Zi. Nuk e kam bërë vetëm unë, kanë bërë edhe disa faktorë të tjerë opozitar, sepse në fundit, për te çdo gjëje, kjo është edhe një çështje lobimi, është edhe një çështje shtyse që ne duhet i japim procesit të integrimit vendit dhe është e pafalshme që Shqipëria nuk është me Malin e Zi dhe me Serbinë. Pavarësisht regresit, pavarësisht problemeve tona politike, të brendshme, të jashtme, merrni këtë si të doni në të gjitha nivelet, këto probleme qëndrojnë dhe askush nuk mund të thotë që Shqipëria tashmë është një demokraci e konsoliduar e kështu me radhë, por Shqipëria duhet të ishte aty. Sepse është faktori, duhet i jepni një mesazh shumë të fortë dhe faktorit shqiptar që jeton në rajon. Jo, varet nga ne, ta kërkojmë ne që të jemi në një vend me ata. Ne duhet ta kishim kërkuar. Ajo çka ne arritëm fatkeqësisht është vetëm që të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor të bëheshin pjesë e kësaj strategjie, sepse nëse ju mbani mend, kjo strategji u nis në fillim vetëm për Serbinë dhe për Malin e Zi dhe për antarësimin e tyre deri në 2025. Më pas u vendosën në blok, sepse kjo shkaktoi një lloj edhe retorike shumë të fortë nëpërmjet vendeve dhe shkaktoi një problem të madh për vetë Komisionin Evropian dhe për vendet anëtare, u vendos që kjo strategji të zgjerohej për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Po ta shohim strategjinë në nivel makro. Unë do të thoja që si për Bashkimin Evropian, ashtu dhe për vendet e Ballkanit Perëndimor, ka përfitimet jashtëzakonshme. E them këtë
Në radhë parë, strategjia i shërben vetë bëhes. I shërben në politikën e sigurisë, pra për të krijuar më shumë siguri brenda Bashkimit Evropian, i shërben në rritjen ekonomike, sepse aty flitet për një bashkëpunim ekonomik mes vendeve të Bashkimit Evropian, por dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, dhe ka disa iniciativa të cilat detajohen më pas në mënyrën se si do të shkohet te kjo rritje ekonomike, dhe i shërben influencës që Bashkimi Evropian do të ketë në vendet e Ballkanit Perëndimor. Le të jemi këtu të sinqert, sa më shumë hapësirë lë Ballkani Perëndimor, lë BE-ja në të gjitha këto vendet, pra në të 6 vendet tona, aq më shumë hapësirë ka edhe për fuqi të tjera në botë, të cilat duan të përfitojnë dhe të bëhen pjesë e kësaj hapësire që krijohet. E dyta, i shërben vetë Bashkimit Evropian për një arsye tjetër, sepse dokumenti kërkon një reformim të vetë BE-s, të institucioneve të BE-s, pra ajo duhet bëhet gati që të pres edhe antar të rinj përveç numrit 27 që ajo e ka sot. Dhe çfarë do të thot me këtë? Ajo duhet bëj gati dhe të përgatitet që këto vendet Ballkanit Perëndimor të mos bllokojnë njëra tjetrën kur të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Pra këto janë disa qasje të cilat kanë qenë të pamenduara më parë. Është hera parë që ne i qasemi në këtë mënyrë. Vetë Ballkanet, atë që thanë në fakt Delina. Patjetër, i shërben ndryshimit institucional, solidaritetit në vetë Bashkimin Evropian, se nëse ata nuk janë solidarë brenda numrit 27, si mund të presim ne që BE-ja të zgjerohet dhe të pres antar të rinj, të cilët mund të sjellin probleme të reja për vetë Bashkimin Evropian, sepse nuk është Ballkani Perëndimor aq i paqët saç mund ta mendojmë ne apo mund të flasim ne në publik. Pra, edhe Ballkani Perëndimor ka problemet e veta. Nga ana tjetër, çfarë përfitojmë ne? Mendoj që Serbia dhe Malizi përfitojnë më shumë se kushdo tjetër, sepse tashmë kanë perspektivë të qartë, kanë një datë. Nuk ka ndodhur kurrë në këtë proces që të vendoset një datë për antarësi. E thash dhe në fillim, pavarësisht detyrave që ata duhet të kryejnë, por ata tashmë kanë një motiv për të punuar më shumë dhe për të përmbushur ato kritere dhe ato kushte që i janë vendosur. Ndërsa për Shqipërinë dhe vendet e tjera, ne përfitojmë në anë ekonomike, sepse tashmë ka disa detyra të qarta edhe në pjesën e zhvillimit ekonomik, në pjesën e investimeve në infrastrukturë dhe në energji, që janë shumë të rëndësishme, janë 2 sektor shumë të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik vendas po dhe përtej, në zgjidhjen e problemeve me fshinjët, e cila tashmë është bërë pjesë e strategjisë përmendet shumë qartë dhe është me të vërtet diçka për të diskutuar, është ndërveprimi për sigurinë dhe emigracionin, debate këto ku ne vërtet kemi qenë dëgjuesa, po asnjëherë nuk kemi marrë pjesë me politika konkrete, dhe unë mendoj që edhe këtu vlen për të diskutuar dhe kuptohet që Shqipëria do të jetë pjesë e shumë programeve ekonomike dhe financimeve shumë herë më të mëdha tashmë se sa ato që ne kemi përfituar deri tani. Vazhdoj të përsëris, Shqipëria duhet kishte kërkuar dhe qeveria duhet kishte kërkuar që ne të ishim në pjesën e vendeve bashkë me Serbinë dhe me Malin e Zi. Mendoj që për te gjithë problematikës, Shqipëria meriton të çelë negociatat dhe meriton të ketë të njëjtin motivim për të punuar fort në mënyrë që të antarësohet brenda 2025-s. Milena, për këtë pjesën e pozicionimit ku ndodhe Shqipëria dhe a duhet kishte kërkuar që t'ishte bashkë me Serbinë, Malin e Zi dhe a kishte mundësi ta bënte këtë? E para, Klajda ka shumë të drejtë, sepse deri përpara 5 muajsh ka udhëhequr këtë proces dhe Shqipëria në vijimësi e ka kërkuar, dhe jo vetëm e ka kërkuar, por ka dhënë provat që ka avancuar shumë më shpejt se rajoni në shumë fusha. Dhe prova është reforma në drejtësi, e cila është një reforme që po zhvillohet në Shqipëri në një formë me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe të partnerëve strategjik në një formë shumë thelbësore, shumë esenciale, me gjithë përpjekjet për ta penguar atë, kështu që Shqipëria ka dhënë, jo vetëm që e ka kërkuar, por ka dhënë provat që duhet të hapi negociatat, duhet çeli negociatat për këto arsye. Nga ana tjetër, është shumë e drejtë që Bashkimi Evropian është duke rishikuar strategjinë e tij dhe këtu mos mendojmë se jemi qendra e botës, se kemi një këtë tendencë ne që të mendojmë se jemi qendra e botës, nuk jemi, jemi të vegjël. Shqipëria është e vogël dhe gjithë Ballkani Perëndimor është shumë i vogël. Të gjithë bashkë jemi 20 milion banor. Ma sjell dhimbje të mëdha koke. Eventualisht mund të sjellim dhimbje koke, por të mos harrojmë që reformimi i Bashkimit Evropian fillon
ka kohë që kërkohet, për arsye se ajo që Klajda përmendi që vendet e Ballkanit mund bllokojnë njëri tjetrin prej kohësh është buka e përditshme e Bashkimit Evropian ku vendet shpeshherë bllokojnë njëri tjetrin, jo gjithmonë për arsye parimore. Kështu që në këtë kuptim një rol shumë esencial ka fjalimi i presidentit të Francës Macron në Sorbonne përpara disa muajsh, ku u kërkua qartësisht me 6 shtylla kryesore reformimi i Evropës, dhe të mos harrojmë që dhe në kushtet ku është Gjermania sot, Franca ka një rol motor shumë të fuqishëm në reformimin e Evropës. Pra, reformimi i Evropës është qartësisht tej nevojave të Ballkanit Perëndimor. Pastaj dhe Ballkani Perëndimor është pjesë e kësaj strategjie, është për arsyet që u përmendën, për çështje sigurie, për arsye ekonomike etj, sigurisht. Dhe edhe kjo mbahet parasysh, por është vetëm një nga dhimbjet e kokës së Bashkimit Evropian. Po, Ardian. Një nga mitet që duhet ta heqim ose duhet ta trajtojmë pak në sot, ose tashti është që domethënë ne se kishim menjen edhe për herë pa Malizia dhe Serbia na e bën me hile dolën para nesh. Nuk është e vërtetë. Domethënë ka vite Jo, e vërteta është më e keqe se kaq. Ne e kishim mendjen. Po thjesht nuk po mbereshim me integrimin dhe me Bashkimin Evropian dhe me përgatitjen për atje. Kjo është më e keqja. Kush e ka fajin? Kush e ka fajin? Shumë bukur, po ja të ilustrim. Edhe politikës fjalë madhe me i dhënë një emër. Ajo që mua më habit është aftësia që kemi neve për dëmtuar veten tonë. Domethënë kjo për mua është absolutisht e papranueshme. Të thuhet është e papranueshme. Ka shumë drejt. Është e papranueshme sepse mua më dëmton. Domethënë nëse unë shaj vllain tim ose komshiun tim me cilin nuk ndaj arsye, domethënë bindje nga më ndryshmet, rreth pa i bëqej vetes time. Edhe ajo që është akoma që unë se kuptoj se si nuk kuptohet në Shqipëri është që edhe personat këtë cilat neve ankohemi, na shohin, ore, po këto që duan me thonë, nuk është normale. Domethënë kjo është një nga bisedat e shumta me cilat ne kur takojmë me miqe me shok në Bruksel, në Strasburg, thonë, ore, pse flisin keq për njëri tjetrin? Pse flisin keq për vendin tuaj? Tomorr. Po jo, domosdoshmëri. Ne ishim bashkisë aktual ka bërë kërdin, unë kur kam qenë në Berlin dhe shikoja bashkë me kryeministrin bënte vizita, ka bërë kërdin. Kjo është në kulturë. Kështu që është diçka me të vërtet që mua më habit edhe më bezdis në afatgjat me vendin tim edhe me vendin cilit i kam pasaportën. Kjo është në kulturën politike shqiptare. Unë kaloj mbi këtë, nuk ka lidhje fare për çata aksionate kanë kalamajt e mi me kulturën. Nuk e vëgishtin. Unë po them kështu është, se çata duhet po ta qëndruar pse ndruar. Pse ndruar? Pra duhet kishia s'bën një të mirë. Po pse ndruar? Ta marroj. Po. Duhet mos jetë. Po është. Duhet mos jetë. Duhet mos kishte qenë madje. Duhet të po mirë është shkuar, kur thon nuk duhet të jetë më, domethënë duhet të gjithë ta dim, ta shohim që pavarësisht se kush është në pushtet sot. Pavarësisht kush do të jetë në pushtet nesër. Nuk ja vlen bara qeran të pengosh ose të mos në Shqipëria ngelur brapa se kanë folur këta në ka dhe momente ku mund të ketë ndërhyrë, po jo vetëm ajo. Më duket naive. Nëse është kjo. Po jo, mund të jetë sigurisht mund të jetë naive dhe ky naivitet nga shumë persona politikanë në Bruksel. Pika e parë. Pika tjetër është që Serbia dhe Malizi kanë qenë paranesh, kanë shumë kohë që janë paranesh. Serbia dhe Malizi janë tabluar se ne, janë shumë shtete më serioze se ne. Janë shumë shtete më serioze. Kjo është e gjitha. Bite gjitha kanë një administratë që është dhe me përgatitur. Patjetër, kjo është këtu fillon problemi tamam. Këtu po shpjegoni tamam. Për shembull, Serbia dhe Malizi kanë përqindje fitimit projekteve në IPA cross border ose IPA multi country që janë shumë të mëdha se neve. Në programet shkencore, ajo që neve paguajmë për të marrë pjesë në këto programe, domethënë bileta e hyrjes në programe është më e vogël se sa të hollat që ne marrim nga Bashkimi Evropian, nga këto programe që është një skandal absolut. Ja më thoni ju se ju merrni me këtë punë. Ta marroj. Okej, thashë. Në procesin e Berlinit, për shembull, Shqipëria gjithashtu është shumë mirë, është me të njëjtin numër projektesh të krahasueshme me Serbinë, kryesisht Serbia është vendi i madh ka dhe projekte të mëdha, por prap duhet mikrofone, po. Duhet përgatitemi për të qenë akoma më mirë në raundet e tjera. Mund të themi diçka tjetër, edhe me investimet kineze për shembull, po me investimet kineze kush ne ka fajin? Që nuk i përfitin. Që nuk vinë në Shqipëri më. Tua për iniciativën 16+ apo? Për 16+1, po edhe për dhe Belt dhe Brezi dhe Rruga. Domethënë kinezët janë shumë të interesuar për të ardhur në Shqipëri, për të investuar. U duhet akoma administratës shqiptare, qeverisë shqiptare, duhet akoma shumë punë për t'i bindur
për të bindur shtetin më të madh në botë, me fuqinë financiare më të madhe në botë, që të fillohet të investojnë në Shqipëri. Ajo që dua të them, nuk mërzitet Bashkimi Evropian, po e morëm në këtë fond. Jo, ma pse të mërzitet në Serbi, kinezët janë, firmat kineze janë investitorët më të mëdhenj në agendën e konektivitetit. Rusët kanë investuar 800 milion në projektet e agendës konektivitetit evropiane në Serbi. Serbis bravo i qoftë, sepse pavarësisht nga forca politike që është në pushtet apo jo, kanë një koordinim me investimet, me politikën e jashtme, me politikën e brendshme që është për të admiruar. U do shkojmë publicitet, rikthehemi një herë më pas në këtë emision që kemi titulluar Ballkani i dënuar, sigurisht që jemi në thonjza, për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Jemi rikthyer drejt për drejt, në fakt po debatonim për titullin, që pse zgjodha pikërisht për të thënë që Ballkani është i dënuar për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, sepse duket paktën nga kjo strategji, sigurisht mos donim ne, ose të paktën ndonjë nga vendet ta mendonte dy herë, Bashkimi Evropian e do Ballkanin Perëndimor brenda pjesës të tij funksionale. Kështu që në të mirë në të keq jemi dënuar të bashkëjetojmë me njëri tjetrin dhe të shkojmë tek vlerat e atyre. Po nuk është që në rastin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve kemi një diferencë goxha të madhe, se... Me fjalë duam ne, po. Mirë, po dëshira e një shoqërie për të shkuar në drejtim të caktuar është e rëndësishme, për shembull në Malin e Zi, një vëzhgim i opinionit publik i kohëve të fundit kishte një vlerësim shumë të lartë lidhur me rolin e Rusisë në Malin e Zi, edhe lidhur me, si thuash, qasin që qeveria e Malizit duhet mbajë ndaj Rusisë, po themi ishte të vlerat, si me thënë 45% e popullsisë mendonin që Rusia ishte partneri kryesor ose një partner shumë i rëndësishëm përkundrejt Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, dhe natyrisht që qëndrimet politike të një shoqërie janë të rëndësishme. Pyetja në Shqipëri është si do arrim që këto qëndrime të rëndësishme të shoqërisë të përkthehen edhe në një punë efektive nga institucionet e zgjedhura për të përshpejtuar procesin e integrimit në BE. Po nuk është e parëndësishme që shqiptarët janë një popull pro-europian dhe nuk duhet marrë për të qenë në ditë sotit. Milena po tregonte diçka, duhet na sqaroj, po Delina, vetëm për të thënë për këtë pjesë. Shqiptarët janë pro-europian pa diskutim, por kanë qenë dhe më shumë sa më larg kanë qenë Bashkimit Evropian. Nuk di tani që do duhet fillojnë të bëjnë sakrifica reale për të bërë pjesë në Bashkimin Evropian, se kanë përshtypjen për herë të parë do të theksohet fjala sakrificë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, se është quajtur pak, ku diun, një herë karrot, një herë shkop, një herë kështu, një herë ashtu, kësaj radhe është sakrificë në kuptimin e mirëfillt, shtet ligjor, luftë korrupsionit e këto. A do jemi, si do tregoj të gjithë shoqëria, a do jetë solidare në këtë aspekt? Kjo mbetet për tu parë, se kam frikë se do dalin rryma të tjera që si kemi ditë që i kemi pas mes nesh. Kam frikë, jam e pohon edhe Ardiani që e njeh më mirë se unë procesin. Po Milen, çfarë ishte ajo që na tregove? Po, do t'rregoj për këtë, po i kthehem asaj që sapo përmende. E para, sakrifica nuk është për gjithë. Sakrifica është për ata që duan të luajnë një lojë pa rregulla. Dhe është shumë e qartë që fati i gjithë procesit të integrimit është për gjithë shqiptarët që duan një shtet ku ka rregulla, ku ka të drejtë dhe ku ai që e meriton avancon. Është shumë e thjeshtë. Dhe ky është procesi i integrimit evropian. Sakrificat janë për ata që kanë dashur, kanë luajtur për shkak tranzicionit, për shumë arsye, kanë luajtur pa rregulla. Kështu që nuk është e vërtet që sakrificat janë për gjithë. Dhe një gjë tjetër e tregova, ndoshta nëse mund ta tregoni në ekran këtë grafikun që ju tregova, është një analizë e progres raportit të vitit 2016, analizë krahasuese e 6 vendeve. E kam pak merak të çështjen që ne flasim me legjenda dhe me besime dhe jo me fakte. Fakti ja ku është, këtu krahasohet progresi i 6 vendeve në procesin e antarësimit dhe për atë që u tha në tryez që Malizi dhe Serbia kanë administratë më të mirë se Shqipëria, raport progresi thot të kundërtën. Thot që administratat publike, mund ta shikoni, është me të kuqe, gjëja e parë fare lart për Malin e Zi dhe Serbinë,
kanë administratë të politizuar, ndërsa Shqipëria ka bërë reformë rrënjësore të administratës. Pra, ato besimet... Ka më pak të politizuar. Besimet, më pak, patjetër, më pak, varet nga nisësh. Sigurisht që nuk kemi administratën e Zvicrës, ende, po përpiqemi. Kështu që është mirë që ato besimet që dëgjojmë ose që vinë gojdanat që vinë dhe transmetohen të bëjmë një krahasim me faktet. Okej. Pra, kur në rendisim përse takon administratës, ne jemi lartë. Ne jemi më lartë se sa Malizi dhe se sa Serbia. Më falë, po nuk e di se për cilin administrat po flasim, sepse nëse do të flasim për administratën e Serbisë, është një administrat të konsoliduar, shumë vjeçare, me një memorie institucionale të jashtëzakonshme, gjë të cilën ne nuk e kemi. Dhe kemi vuajtur jashtëzakonisht shumë ndër vite me emërimet politike dhe ky është fakt. Në 4 vjeçarin që shkoi, ne u munduam shumë, edhe në koordinim me Ministrisë Integrimit, Milena ka qenë vetë Ministre Administratës Publike, për të zbatuar me përpikmëri ligjin e nënpunësit civil. Po çka ka ndodhur? Ne kemi sot një qeveri që drejtohet po nga një ty kryeministër, i cili fjalia e parë me cilin dëshiroi të vinte në pushtet ishte pikërisht një reformë e re në administratën publike, ku gjithçka që diskutohet është tepsia, kazani, më falni që i përdor këtë fjalë, por realisht ky ka qenë realiteti shqiptar në gjithë këto muajt e fundit, kjo ka qenë retorika e përdorur, dhe unë nuk e di se sa naiv do të duhet të quajmë ne të gjithë ata specialistë apo ekspertë në Bashkimin Evropian për t'i servirur tashmë një sukses të jashtëzakonshëm të reformës në administratën publike. Nuk e di se çfarë suksesi do duhet ne sot t'i servirim atyre për reformën drejtësi, për një krye prokurore të zgjedhur me vetëm 69 vota, që nuk ka ndodhur kurrë në këtë vend më parë, 27 vite demokraci nuk e kishim parë më parë, nuk e di se çfarë do të diskutojmë për kandidaturat e KLG-s dhe KLP-s, ku ka pasur me qindra problematika, ku u përballëm me një retorik të ashpër edhe me vetë ONM, të cilën ne e përzgjodhëm dhe si garant të panshmërisë, le të themi, të implementimit të reformës drejtësi dhe të procesit vettingut, dhe shumë çështjeve tjera mos dalë deri tek arrestime politike apo çështje të ngritura politike për të thënë që zbatohet reforma në drejtësi. Shqipëria sot lufton dhe është realisht në një luftë me vetveten për të patur një shtet të së drejtës, një shtet të së drejtës ku e besojnë shqiptarët. Ato për atë cilën ata votuan dhe ne të gjithë votuam në 21 dhe 22 korrik të 2016-ës. Është shumë e rëndë sot të flasësh për implementimin e reformës në drejtësi, për një reformë që sot për mua është totalisht e bllokuar. Është e rëndë të flasësh për një ecuri të mirë në çështjet e korrupsionit apo të krimit organizuar, ku ende ne vazhdojmë të kemi raporte ndërkombëtare dhe besoj që media i ka, nga më të ndryshmet, nga vendet më të zhvilluara të Europës, ku flitet për grupet kriminale të shpërndara në gjithë Europën, që sot është një çështje madhore, si në Gjermani, ashtu dhe në Holland, ashtu dhe në Britaninë e Madhe, dhe këto çështje duhen trajtuar me seriozitet. Tani më vjen keq të flas, sepse kam qenë vetë 4 vjet dhe kam koordinuar këtë proces, por ditë jem edhe tek pjesa teknike dhe duhet jemi realistë, sepse nëse nuk pranojmë realitetin, nuk e luftojmë dot, Ilva. Ky është problemi. Nëse nuk themi po, ky problem ekziston dhe hajde tulemi ta zgjidhim, por gjërat mundohemi të zgjidhim me arrogancë dhe me kartonat e mazhorancës që sot i ka dhe shumë mirë që i ka, por nuk mund t'i përdorësh ti kundra vetes tënde. Nuk i përdor dot kundra shtetit të drejtës, kundra qytetarëve tu dhe kundër procesit të integrimit. Po, Delina. Shiko, këtu është problemi. Edhe Klajda, që ka qenë pjesë e një force politike që ka qeverisur 8 vjet, ka vetëm 5 muaj që ka dalë nga qeveria, dhe tani kjo për këtë forcë politike Shqipëria kretë papritur është krye nëna e grupeve kriminale. Unë isha në Maltëzi në dhjetor, takova për arsye tjera shumë njerëz në shoqërinë civile që janë luftëtar, të papar, që janë pjesë të ryezave. Lufta kundër krimit të organizuar është një nga prioritetet e negociatave dhe e Malit të Zi. Do me thënë, pa diskutim që ka grupe kriminale shqiptare, nuk është Shqipëria krye nëna e grupeve të kriminale dhe nuk ndihmon kjo gjuhë në qoftë se nuk kemi fakte. Unë nuk jam specialiste e reformës drejtësi, po unë si qytetare thjesht, atë që kam kuptuar unë, edhe që
mendoj e kanë kuptuar dhe shumica e shqiptarëve siç e tregojnë studimet e opinionit publik, është që në çdo hap të reformës drejtësi, çdo hap, detaji më i vogël, është certifikuar nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Tani, o do bëjmë reformë në drejtësi, siç e certifikojnë këta njerëzit cilëve ju kemi thënë aman se duam bëhem pjesë e klubit tënd, o do flasim me poezi. Dhe, në fakt, para se të vija këtu po e bëja këtë bisedë. Për shembull, për mua, është një të qelluar e vazhdueshme në këmbë, që është ajo shprehje në anglisht kur njeriu minon veten, për mua që opozita e ka nxjerr veten jashtë vendimarrjes për reformën në drejtësi, sepse i ka pasur gjitha shanset që të jetë pjesë e një procesi, që është i pakthyeshëm, sepse nuk kemi asnjë moment në këtë, se po marrë reformën e drejtësisë është më e qarta, në të cilën mbas çdo vendimi të parlamentit nuk ka dalë Bashkimi Evropian dhe nuk ka dalë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe kanë thënë e mbështesim këtë vendim. Tani çfarë duhet dëgjuar më? Ky është momenti që të bëhesh konstruktiv, që të thuash koha ka ardhur dhe ka kaluar që pa ndëshkueshmëria të marrë fund. Për zotin, kush ka vjedhur këto 25 vjet të ndëshkohen nga i pari dhe i fundit, dhe këtu do ketë, mendoj, nga të gjitha krahët, do me thënë, njerëzit e mirë, njerëzit që duan drejtsin nga të gjitha krahët politike, duhet ta pranojnë që ca miq të tyre do shkojnë në burg se kanë vjedhur, dhe të kesh mundësi, jo më lër ta bëj argumentin në fund, dhe që të kesh mundësi të bësh pjesë e këtij procesi të pa diskutueshëm se ta ka kërkuar klubi Bashkimi Evropian ku po lutesh që të futesh, që të ndikosh në këtë proces, bëu pjesë. Opozita e ka nxjerr veten me një anë dhe është si ai fëmia i vogël që çdo pyetje që ti bësh thot jo. Prap, kjo është që unë shoh si qytetare dhe ajo që unë pranoj si fakt është ajo që certifikohet nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Edhe zonja ishte politike. Pra, të gjithë në Shqipëri janë politik. Jo, Tomorr, më thuaj, të bëhet Delina, të lutem, mos e mos i ndryr. Unë jam zotria e ndryr, tha më dëgjoni dëgjova. Dakor, po mund të bëj vetëm një pyetje. Mund të kërkoj leje për të bëj një pyetje. Okej, mund të të bëj një pyetje? Bëje. Okej. Kam vetëm këtë pyetje. Në çdo dhe më përgjigj vetëm me po me jo. Në çdo tani me po me jo. Në çdo hap dhe në çdo vendimarrje që ka ndodhur për reformën në drejtësi në këto 2 vitet e fundit. A nuk ka pasur mbas çdo vendimi të rëndësishëm një dalje publike të ambasadores së Bashkimit Evropian dhe të ambasadorit amerikan kur kanë thënë po ne qëndrojmë mbas këtij vendimi, jemi dakord. Më thua një rast që s'ka ndodhur kështu. Jo, them jo. Po kështu që siç do. Jo, po mirë, më thua një rast. Atëherë ta vazhdojmë bisedën, se ju dëgjova të gjithëve. Tani, edhe në Shqipëri, unë kam një problem. Kam përshtypjen që një pjesë e shqiptarëve kanë jetuar jashtë, nuk ka lloj inferioriteti që ka Shqipëria. Edhe në Shqipëri dim diçka. Nuk është Bashkimi Evropian as ambasadori në Shqipëri, se kjo ndodh fatkeqësisht fuqishëm vetëm në Shqipëri. Nuk ndodh në Serbi, nuk ndodh në Maqedoni në këtë format. Edhe ne unë ju dëgjova. Ju lutem mos ndërprisni. Pra, ne e kemi kthyer në një formë perëndie. Është shumë e rëndësishme Bashkimi Evropian, ambasadorët kanë vlerë të tyre, jemi vend i pavarur, kemi edhe ne mendimet tona. Unë mendoj që në Shqipëri nuk mund të jetë fajtor gjithmonë opozita jo. Një. Në Shqipëri janë thënë kryeministrit aktual, i cili ka bashkë me ekipin e tij një gjuhë pastorësh. Po do të dëgjosh kryetarin e bashkisë, flet si pastor. Duam Shqipërinë bëjmë kështu, edhe kryeministri, pra ka një gjuhë profetike, jo gjuhë politike. Ne jemi para, tepsia, ata në armik. Pra, këto nuk është gjuhë e një politikani profesionist. Shqipëria, realisht sot që flasim, unë, paktën kush më ka dëgjuar, kam qenë kritik dhe me partinë time dhe me të gjithë, pra kam një lëri të brendshme time ta them edhe këtu, që Shqipëria është kthyer një vend krimi i fuqishëm. Kryetari i bashkisë në Kavaj e kanë paralajmëruar kryeministrin, pra duke parë përvojën politike në Shqipëri, që njerëzit që bëhen deputet apo kryetar bashkisë të fuqishëm, si në PD, si në PS, apo në LSI, po them, i vendos kryetari. Dhe i kanë thënë kryeministri aktual që këto njerëz janë me probleme me precedent penal, janë vendosur, janë organizuar. Pra ky është një fakt. Ky është një fakt që e kemi të prekshëm fare, mos ta diskutojmë më gjatë. Një, Shqipëria është një vend i fuqishëm droge. Në Shqipëri është kapur një laborator kokaine, i vetmi në Ballkan. Shqipëria nuk ka shpërthyse dhe po janë baka opozita peng. Ja, kur sot majoranca shqiptare është më fuqishme, mund të them po e egzageroj në të gjitha kohrat. Le të eci para.
Ka një pjesë, kriminalitetin në parlamentin shqiptar, si ka qenë në parlamentin e kaluar, ka qenë prej kësaj që është në qeveri, nuk ka qenë prej opozitës. Opozita mund të ketë fajin e saj, se është pjesë e kësaj shoqërie. Ka dhe jo problemet e saj, ka dhe jo gjunahet e saj, si të them. Por, që të ketë tu problemi reformën drejtësie ndalo ka opozita, pra kushtetuta e thot gjatë, e thot shumë qartë, që prokurorin e përgjithshme e miraton KLP-ja, dhe ju mund edhe shkon e miraton një forcë. Pra, unë si qytetar, po i kthehem të qytetari, po e lë pak politikën. Tani, Shqipëri kjo lloj mafia është bërë legale. Kur këtë e zgjedhin politikanët, këtë prokurorit përgjithshme, e zgjedh majoranca, jo ekspertët. Këtë do fusin burg ajo. E futet kryeministri vetëm burg për një shkelje? Po e marr një shembull absurd. Nuk e futet burg, sepse e ka zgjedhur ai. Duhet presim. Shiko, mendimin botë, mendimi politik, edhe filozofik, bazohet në dy mendime, racionale dhe empirike. Pra, në bazë logjikës nuk ka sens. Pra, nëse fillojnë tash burgosi drejtora në drejtora, për mos qytetar më duket e pabesueshme. Në Kroaci, në Rumani, kanë çuar kryeministra, kryetarën e parlamentit. Kjo është reformë drejtësisë në Shqipëri. Do ndodhi kjo? Deri tani nuk ka ndodhur, ka 27 vjet. Nëse këtë e mbaka penga opozita, që unë e kam kritikuar duke qenë pjesë e opozitës vet, e cila është e heshtur për goditur. Opozita do të jetë më aktive, do të ketë më protesta, sepse Shqipëria nga një vend post-diktatorial ka nevojë për protesta, i bëjnë mirë Shqipërisë mendimet ndryshe, protestat, fraksionet në parti, i bëjnë shumë mirë. Këtij vend i dal nga një sistem totalitar dhe ne sot kemi një gjykim totalitar mbi çështjet, që ai ka fajin. Pra, në sisteme totalitare etiketohet armiku dhe goditet më vonë. Dhe në Shqipëri gjithmonë fajin e ka kundërshtar. Jo, i je kapiteni anijes, zgjidhe. Opozita ja votoi reformën drejtësi, normalisht dhe opozita ka arsyet e saj, ka problemet e saj, që ti nuk mund ta zgjedhësh me majorancë, duke pasur përvojën politike. Jo, problemet e saj le ti ketë, po në raport me procesin, them, edhe me reformën. Nuk mund ta zgjedhësh prokurorin e përgjithshëm, se mbarova, prokurorin e përgjithshëm, nuk mund ta zgjedhësh me një ligj që e miraton me 36 vota. S'mund ta zgjedhësh. Nuk ka sens. Ja, kushtetuta thoshte KLP-ja, lejese e shëndërpërtuar sot, e zgjedhin ekspertët. Kushtetuta e parashikon. Shikoni ç'po bëni me prokurorin e përgjithshëm. I keni lëvizur të gjithë, i keni rrotulluar të gjithë. Mirë, do të dalësh Shqipëria. Po jo se edhe kjo çështje Klajda. Jo vetëm që kushtetuta nuk thot me 36 vota. Po të shohim Komisionin e Venecia se ne atë kemi pasur si primar në gjithë këtë proces, po të rikthehemi sërish Komisionin e Venecias nga mëngjesi deri në darkë. Vetë ta shohim ne këtu. Dëgjoj tani. Se kjo është këtu është tani politika dhe mos shohim në mirë Shqipërisë. Ne thot Tomorri se ne kemi jetu jashtë kemi kompleks. Problemi është je Shqipëria. Quhesh Shqipëri, je 2 milion banor dhe si gjithë vendet e vogla të kësaj bote, pa diskutim nuk ketë një të mpesh që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës apo Franca. Ke trokitur, jo e diti këto, por nuk e merr parasysh në argument. Ti ke trokitur në derën e BE-s. Të mbështet dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, të kanë thënë ato, do të hysh te dera ime, do bësh reformën drejtësi. Dhe unë do jem i rëndësishëm në reformën e drejtësi. U zgjodha Arta Marku, më fal, shkuan, e uruan dhe përkrahën me të 4 duart. Ja, unë personalisht nuk jam dakord. Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Do ta bësh reformën drejtësi. Unë jam dakord. Do të negociosh me Bashkimin Evropian, do kesh ownership të procesit. Jo, do kesh leadership të procesit. Të lutem. Pse i quani poezi? Unë jam kundra. Po si je kundra që të përkraj BE-ja dhe SBA-s? Je kundër BE-s dhe SBA-s? Tu nuk mund të vendosin, ne nuk kemi ai në Shqipëri. flasin emrin e tyre. Ata flasin emrin e shtetit tyre. Unë jam kundër. Edhe me qëra fjalla, mos thoni gjëra se dhe kjo që se nuk na takon të themi fjalë gjëra që janë të sakta. Shumë nuk do të flasë zoni u zoj. Jo mirë, në mos falë, po them mendimin tim. Jo mos e kaloni në ofensë. Jo, nuk çfarë. Për shembull, sa Tomorri që në Serbi ose në Maqedoni, ambasadori amerikan ose ambasadori nuk e përfillet si Shqipëri. Nuk është e vërtetë. Jo, është. Unë punoj në Maqedoni. Në Serbi dojnë ambasador amerikan. Hojtli shkoi në Maqedoni, erdhi dhe në Tiranë, tha një fjalë në Maqedoni dhe u zgjidh kriza në Maqedoni, tha një fjalë në Shqipëri dhe u zgjidh kriza me thënë të drejtën për procesin për sa i përket reformës drejtësi, unë jam më interesuar që ndroj në Shqipëri se sa të kaloj dhe të problemet e Maqedonisë, se Ballkani jon ka 1000 çështje për diskutuar. Po të reforma në drejtësi, duam të negociojmë me Bashkimin Evropian? Jemi një vend që aspirojmë bëhemi antar i Bashkimit Evropian? Po a do ketë ndonjëherë ky vend një leadership, një ownership në gjithë këtë proces?
Sepse kjo është shumë e rëndësishme. Zëri i Bashkimit Evropian dhe i Shteteve të Bashkuara është dhënë deri në momentin ku ne votuam ndryshimet kushtetuese apo reformën e madhe në drejtësi në 22 korrik. Aty ka përfunduar. Pra ata kanë dhënë, patjetër, ata kanë dhënë të gjithë kuadratin ku ne duhet qëndrojmë. Çfarë ka thënë Komisioni Venecias? Ka thënë që kryeprokurori duhet zgjidhet me konsensus. Merrni lexojeni ju lutem, se është shumë i qartë. Ka thënë që duhet bërë me vetting. A mund të më thoni nëse kryeprokurori ai sotme është zgjedhur me vetting apo jo? Sepse është shkelur një nga vettingu është pjesë e kushtetutës Shqipëri. Nuk ka ndodhur në asnjë vend tjetër. Nëse gjeni ju një kushtetutë të dytë me vetting, me fjalën vetting aty brenda, kjo është çështje, hajde ta diskutojmë dhe të shikojmë mënyrën se si do vlerësohet. Po kryeprokurori është zgjedhur pa vetting. Pra, ne kemi shumë çështje të cilat duhet të rikthehemi, duhet të shikojmë me kujdes, sepse po e çojmë reformën në drejtësi, po e bëjmë atë të pa zbatueshme. E kemi futur në një rrugë pa kthim. Po mirë, tani këta ambasadorët që dalin dhe përkrahin të lutem, mos flasim këtu për ambasadorët se nuk është dhe etike, ne flasim për disa njerëz që nuk i kemi dhe sot në tryezë për diskutuar dhe debatuar me ta. Tani po flasim për ambasador, unë po flas këtu për institucionet shqiptare, të cilat duhet të jenë të përgjegjshme për të zgjidhur çështjet e tyre brenda për brenda. Kuvendi i Shqipërisë e ka detyrë kushtetuese, e ka detyrë kushtetuese të zgjidhë. Prandaj majoranca ka leadership. Dhe prandaj majoranca mori vendimin që në momentin që kryeprokurori i mbaroi mandatin të kalonte në fazën tjetër. Po duhet më krijoj besimin dhe mua si opozit dhe jo vetëm qytetarëve shqiptarë sepse e ka për detyrë. Merr pjesë dhe garant e ka bojkotuar Delina. Ne jemi aty. Ne jemi aty. Jemi aty në komisione, jemi në parlament, jemi në shesh, edhe shesh do jenë patjetër me protesta. Janë 80% e shqiptarëve, unë vërtet, kotë se ta që u hapë kjo muhabet, unë vërtet nuk e arita shof ku po shkon në opozita me këtë qëndrim. Janë 80% e shqiptarëve që duan të integrohen në Bashkimin Evropian. Shqiptarët e kanë shumë të qartë, që siç e tha Ardiani, një përshpejtim i integrimit në Bashkimin Evropian, do me thënë përveç të tjerave, kontrol më i madh nga BE-ja, do me thënë sundim më i mirë i ligjit, respekt më i madh për të drejtat e njeriut, në mënyrë të rëndësishme treg më i madh për produktet shqiptare, mundësi punësimi më të mira për Shqipëri, investime më të ndaja të BE-s në, do me thënë, do të thotë shteti së drejtës dhe zbatimi i ligjit që ti sot nuk e ke. 80% e shqiptarëve janë votues të gjitha partive politike. Tashti, 2 partitë ndaja politike kanë zgjedhur mos ta përfaqësojnë elektoratin e tyre në këtë dëshirë të tyre të madhe për të përshpejtuar integrimin në BE dhe kanë vendosur të dalin këtë cepi rrugës dhe të thonë vazhdimisht jo. Jo, nuk e ka fajnë. Detyrat më të ndaja për të përshpejtuar procesin pa diskutimi ka administrata publike. Se thoni pasaj ka fajnë politika, shohin të debat sot qytetarët edhe thonë ja si zien. Edhe në studio, imagjinoni nuk po ziemi, po themi, tash nuk na ke si besoj që të themi të gjithë. Jo, dakor, patjetër duhet të përplasim argumentat. Unë po dua të them të bërtohem nuk e shoh argumentin. Do me thënë, ke 80% votuesve që e thonë e duan përshpejtimin e integrimit. Janë dhe votues të opozitës. Si opozita po i përfaqëson ata, mua më duket veçanërisht me mungesën e pjesëmarrjes në reformën e drejtësisë nuk po i përfaqëson. Po pa diskutim thënë këto, ne po bëjmë këtë argument, po pa diskutim që unë mendoj që detyrat kryesore për të plotësuar detyrat në kuadrin e 5 prioriteteve, pa diskutim që i ka qeveria dhe ajo duhet të tërheqi karrocën. Por opozita ka rolin e vet. Opozita duhet bëjë opozit fortot. Kjo është gjitha. Po jo opozit që është jo çdo gjë është gabim. Ardian. Atëherë, ajo që do desha ta riktheja edhe një herë bisedën tek titulli i emisionit tuaj që e quaj fantastik, domethënë të dënuar për të qenë pjesë e BE-s. Edhe për të thënë që e di si është puna, nuk është më klub, se na kanë thonë që do të futesh te klubi i BE-s, po do të bëhesh si neve. Kështu si po shkon puna dhe me këtë strategji të re që po del dhe me sa gjëra jo t'i them më vonë, s'ka për të qenë më klub. Po pa te koti thuash. Nuk ka për të qenë më klub, siç mendojmë neve që do ikim me kollar, ka për të qenë si shtëpi korrektimi. Ka për të qenë, domethënë BE-ja po ta tregon shumë qartë që nuk ka më kohë për korrektimi, do ma thosh më thjesht. Shtëpi korrektimi ato çunet e këqij, domethënë që nuk shkojnë mirë në shkollë, më përpara në kohën time etj, që ka qenë shkolla e korrektimit që
Kështu që, do me thonë, e sillte profesor ishin qik më të ngurt, më të etjere. Që do me thonë me këte? Kini parasysh që po të shikonim, ta lexonim me kujdes draftin e dokumentit, besoj që i ka bërë dhe nesër, flitet shumë qartë për një bashkëpunim të thelluar në luftën kundër krimit. Çfarë do të thotë? Do të thotë që BE-ja ka për të pasur, dum apo s'dum neve, edhe disa shtete fqinj po e provojnë, kompetenca shumë më të larta në luftimin kundër kriminalitetit. Dhe kjo i përshtatet qoftë opozitës, qoftë pozitës dhe mbi gjitha qytetarëve. Kjo është e para. E dyta, përmendet në mënyrë eksplicite financimi i partive politike. Si një nga problemet që duhet zgjidhet, duhet trajtohet. Përmendet bashkëpunimi thelluar mes ministrive të punëve të brendshme, mes vendeve të Ballkanit edhe vendeve të BE-s në formën e ministerialeve. Domthonë, ajo që po ndodh është që kemi një integrim de facto në politikat ndryshme që po shkojnë shumë më përpara nga forma tradicionale e negociatave me cilën jemi mësuar deri tani. Edhe dum apo nuk dum, evropianët nuk janë budallënj. E dinë çfarë ndodh në Shqipëri, u përmend edhe më përpara që raportet neve i merremi të gjithë nga tuaja, domethënë neve sprovokemi raporte. Kështu që ato i dinë. I dinë kush është i mirë, i dinë kush është i keq. I dinë çfarë bën Ardian, i dinë çfarë bën etj. Nëse deri tani kanë pritur që neve të veprojmë të marrim gjërat në dorë, sa më tepër që të kaloj koha, aq më tepër do t'i marrin gjërat në dorë ata, sepse Shqipërinë vrim të zezë në Ballkan nuk i intereson absolutisht asnjëriu. Mirë, do ndalem pak do kthehemi prapë tek Shqipëria dhe tek një avantazh duket se mund ta kemi nëse e shfrytëzojmë këtë kapitullin 23-24 që është rule of law, që është shteti ligjor, për shkak të reformës në drejtësi që Shqipëria ka bërë të imponuar, që t'jemi të qartë të gjithë, se nuk besoj se pati një dashuri të madhe dhe dëshirë për ta bërë, po ishte krejtësisht e imponuar e kërkuar. Është dhe pak eksperimental fakti që ne kemi në kushtetut ndërkombëtare dhe shumë e rëndësishme për të parë se si do të funksionojë kjo. Dhe veçanërisht nëse ne e kapim këtë moment, mund të ecim përpara dhe të kapim vendet e tjera që po negociojnë për shkak të kapitujve 23-24 që i kemi bërë pak a shumë siç donin ata. Nëse mund të përmendesh dhe sistemi planifikimit integruar, ku prapë ne jemi përpara fqinjve tanë. Pak nuk kemi qenë deri para. Sa mirë që të shohim ndonjë gjë pozitive, gjithmonë nëse e marrim rekomandimin dhe me sa duket nesër do të ketë diçka pozitive, duke thënë se mund të rekomandohet, mund të jemi gati. Kur të rikthehemi në pjesën tjetër të debatit, do ndalemi pak edhe tek ajo që nuk ka qenë sekret, pak edhe në analizat që kanë nxjerrë mediat ndërkombëtare, fakti se kjo ringjallje dëshire e Bashkimit Evropian për të marrë me Ballkanin Perëndimor ka ardhur nga fakti se aktorë të tjerë, Rusia dhe Kina, kanë qenë prezent këtu. Do të ndjekim një qendrim të ambasadorit rus në Shqipëri, Karpushin, sapo të rikthehemi në pjesën tjetër. Materialet e medjave perëndimore kushtuar temës së Rusisë ka shumë kohë që nuk mund të shihen si burimet e informacionit të vërtetë dhe objektiv. Shtrembërimi i rolit real të Rusisë në çështje ndërkombëtare është bërë praktike e përditshme për to. Prandaj nuk përbën asnjë surprizë që edhe zgjerimin e Bashkimit Evropian e kanë lidhur me faktorin rus. Të them të drejtën, është shumë e vështirë të flasësh për të gjitha këto në mënyrë serioze, pasi shprehje të tilla si agresioni rus, ekspansioni rus, ndikimi rus janë bërë përfundimisht pjesë e zhargonit të gazetarëve, dhe jo vetëm në Evropën Perëndimore, por edhe në Shqipëri, dhe tregojnë vetëm dëshirën e medjave për të rritur popularitetin e tyre me anë të titujve bombastik. Dhe është akoma më e trishtueshme që pas akuzave që ngrihen ndaj Rusisë nuk qëndron as i provë. Mjafton të rikujtohet deklarata e famshme e analistit të njohur Spartak Ngjela, sipas të cilit gjatë protestës opozitës vitin e kaluar në Shqipëri, ishin futur mbi 400 oficerë rus, me qëllim destabilizimin e vendit. Ku kanë përfunduar këto oficerë? Vetëm zoti Ngjela mund ta dijë këtë gjë, dhe ky është një shembull shumë karakteristik. Po të flasim për vetë Bashkimin Evropian, ne deri më sot nuk kemi dëgjuar asnjëherë që përfaqësuesi zyrtar të BE-s të kenë shprehur ndonjë shqetësim lidhur me rritjen e të ashtu quajturës influencë ruse në Ballkan. Interesat e Rusisë në shtetet ballkanike janë krejtësisht të njëjtë me interesat e saj në rajone të tjera të botës dhe synojnë ndërtimin bashkë me partnerët e një dialogu të barabartë në bazë të respektit reciprok, një bashkëpunim pragmatik ekonomiko-tregtar, si edhe një ndërveprim energjik në fushën e kulturës dhe të arsimit. Dhe me qëra fjala, Rusia kur nuk ka dalë kundër perspektivës evropiane, qoftë të Shqipërisë, qoftë të vendeve të tjera të rajonit. Ky ishte reagimi i ambasadorit të Rusisë në Tiranë, Karpushin, në përgjigje të emisionit Tonight Ilva Tare në lidhje me influencën e Rusisë në Shqipëri, veçanërisht Ballkan, po në Shqipëri. Ndala ai e konsideroi si thjesht tituj bombastik të pa justifikuar dhe që nuk ka asgjë të vërtetë në këtë. Ka në fakt pse qesh, Delina?
Mendojnë që ka influencë? Shiko, a ka influencë në Shqipëri? Kjo është një bisedë tjetër, nuk ka të njëjtën influencë që ka në Maqedoni ose në Serbi, qoftë edhe për shkak të një tradite kulturore, fetare të përbashkët, me të cilën e nuk e ndajmë me Rusin, por që ka shembuj konkret të vendeve ku influenca e qeverisë ruse ka shkaktuar hapa mbrapa në institucionet demokratike dhe në bashkëpunimin e këtyre vendeve me Perëndimor. Unë kam një histori konkrete që e njoh mirë, për shembull po marr kot rastin e Kirgistanit, i cili ku kam shkuar unë për herë të parë në 2013. Atje ishte një vend goxha kishte dalë nga një revolucion 2011, shumë demokratik në kuadrin e një vendi në tranzicion, po goxha i hapur, me politika shumë liberale për drejtat e njeriut, dhe nga 2011, po themi në 2016, Rusia u kthye me forcë në Kirgistan dhe brenda 4-5 vjetësh u mbyllën disa dritare të rëndësishme për të drejtat e njeriut. Hyri ligji jashtë të quajtur kundër agjentëve të huaj, i cili kufizon në mënyrë të rëndësishme lirinë e organizatave jo qeveritare. Hyri ligji kundër propagandës të gay, i cili kufizon në mënyrë të rëndësishme të drejtat e personave LGBTI. U detyrua Kirgistani të hynte në një marrëdhënie tregtare me Kazakistanin dhe Rusin dhe të nxirrte jashtë Kirgistanit bazën amerikane jo ushtarake, po të tranzicionit. Mirë, po flasim për ndikimin Ballkan dhe në Shqipëri. Jo, po them, i njëjti model ishte Maqedonia. Po përshkruaj modelin se është komplet i njëjti model dhe mbas zgjedhjeve të fundit në Kirgistan, mbasi ambasadori amerikan bëri një deklaratë shumë normale për zgjedhjet pa ndonjë kritikë të madhe, Kirgistani brenda natës u tërhoq nga marrëdhënia dypalshe me Agjencinë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar. Është i njëjti model, për fat keq, që Rusia imponon në vendet ku hyn. Edhe në Maqedoni, edhe në Maqedoni, përpara zgjedhjeve të fundit, kishte një influencë të fortë të propagandës ruse të kësaj forme. Do me thënë agresion në për gazeta kundër organizatave dhe të shtetit, kundër organizatave jo qeveritare, agresion kundër aktivistëve për të drejtat e njeriut, një rritje të retorikës kundër komunitetit LGBTI, e kështu me radhë. Është një njëjti model, na vjen keq për ambasadorin, po është përfaqësuesi një shteti i cili nuk është pishtari i demokracisë në botë. Tomorr. Rusia ka një problem me Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian e ka rrethuar Rusinë dhe financat më të mëdha që i shpëtojnë ose largohen nga Rusia largohen nëpërmjet Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian sotëm është më i rrezikshëm për Rusinë se SBA e dikushme. Pra, dhe nëse shikoni edhe çështjen e Ukrainës, se dalë të Ballkanit shumë shpejt. Pse Rusia është totalisht kundra, si tha edhe zonja, kundra zonave ish sovjetike të afrimit BBN, sepse është çështje shumë e rëndësishme ekonomike. Dhe në Ballkani është pika më e dobët e Bashkimit Evropian, i cili Bashkimi Evropian goditet më lehtë. Dhe duke pasur marrëdhënie historike, fetare, shumë dimensionet e kulturore, siç është Serbia dhe Maqedonia që kanë me Rusinë, Rusia është shumë e thjeshtë. Dhe siç e thash më përpara, ka tezën e saj destabilizo, pra bëj probleme dhe faktorizo. Dhe në moment që ajo bën probleme, pa ullur me Rusinë, nëse degradojmë shumë problemet, do ullesh me Rusinë dhe të negociosh. Pra dhe Rusia bëhet pjesë e bisedimeve, pjesë e interesave. Dhe prandaj është dhe përshpejtimi i BE-s për të integruar në zonë strategjike Ballkanin. Ballkani është një vend jo stabil, pra jo me nivel demokracie të lartë siç është BE-ja, Franca, Gjermania, Italia, Anglia e tjerë. Pra një ndër këto vende kush është problematike? Është Maqedonia, sepse gati gjysma e popullisë janë shqiptare. Kush është problem tjetër? Është Kosova, si dhe vrasja e Ivanovićit. Dhe profesionistët rusë, duke pasur dhe një institut tyre risi i quajtur, akademikët rusë, ish agent KGB-s, studiojnë të godasin Europën nëpërmjet këtyre faktorëve. Dhe Ballkani është vendi më i këndshëm për ta. Pra Rusia e tjerë. Ardian. Në vim të asaj që sa tha zoti Alizoti, desha thjesht të cilësoja faktin që ndoshta kur themi Ballkani, mund të sqarojmë Serbia dhe Malizi. Duke ilustruar me faktin që në Malizi para një viti pati një tentativë për puç shtetit paktën nga agent rus, siç u përmendëm përpara, nuk dim se është e vërtetë apo jo, ndërsa Serbia, jo më larg se disa muaj përpara, ka blerë 6 mig
29, mos gabohem, nga ushtria ruse, dhe më thonë plus që ka blerë edhe material të tjerë ushtarak, I ka dhurata nga Rusia. I ka dhurata, po më duket kostën e mirëmbajtjes e paguan vetë. E paguan vetë. Pra, unë të ndihmoj pak se u kam ndërpryer vetëm juve ndërpres. Më e rëndësishme më problematika në Serbi është sepse në ish Jugosllavi një ndër arsyet e luftës filluan nëpërmjet mediave. Qendra në Rusi është Sputnik. Sputnik është, si thua, bija e Russia Today. Si thua, I CNN-it rus, pra që propaganda ruse sot është shumë e fuqishme dhe pa I marrë fjalën më zotërisht. Ato që ti është për të mbaruar, dhe ajo që desha të theksoj edhe një herë, është që në mënyrë të habitshme janë shqiptarët kudo që ndodhen në Shqipëri, në Malzi apo në Maqedoni, që nuk kanë probleme, në paktën aq sa di unë, me faktorin rus. Domethënë qoftë pozitiv, qoftë negativ, nuk dua të shpreh, nuk jam specialist për këtë punë. Por domethënë janë shtetet në këtë rast flamurtare të integrimit në BE, siç janë Malizi edhe Serbia, të cilat në mënyrë do thosha paksa paradoksale paraqiten dhe si underbelly ose pika e dobët ose shqetësimi I Bashkimit Evropian për sa I përket influencës ruse në Ballkan. Jo në gjithë Ballkanin dhe njëherë, po në këto dy vende. Po, Milena. Pa I hequr asgjë asaj që u tha se më në fund biseda ka arritur në gjëra më konkrete. Rusia është një shtet I madh që pretendon leadership botror. Kështu që Rusia ka ndërhyrë në zgjedhjet në të gjitha vendet, ka ndërhyrë në zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka ndërhyrë në zgjedhjet e fundit. Kjo nuk është provuar ende, po hetohet. Të dhënat tregojnë këtë gjë, ajo që është aparente, le të themi, është që investon jashtëzakonisht shumë në media, në të gjitha format e mediave që përdoren sot, sapo ka hapur një televizion në Francë, për shembull, televizion lajmesh, me probleme dhe aty, dhe sigurisht që në Ballkan, që për arsyet që u përmendën në Ballkani si pikë dobët, Rusia bën përpjekjet e veta. Por është të drejtën e saj. Pastaj bëj avokat në skujt. Edhe Franca investon në televizion, ka France 24 në të gjitha gjuhët, kështu që nuk është vetëm e Rusise. Po them të njëjtin argument. Al Jazeera investon. Ilva, po them të njëjtin argument. Po them që çdo shtet lufton për leadershipin e vet dhe është legjitime, na pëlqen ose s'na pëlqen. Pra që Rusia të luftojë për leadershipin e vet, kjo është pjesë e politikës së saj. Rëndësi ka çfarë bëjmë ne në këtë histori. Dhe aty ka shumë rëndësi ajo që tha zoti Haçkaj, shqiptarët në gjithë Ballkanin janë faktor stabiliteti në këtë pikë dhe Shqipëria ka marrë një rol të veçantë stabiliteti në rajon dhe dëshira e shqiptarëve për të integruar në Bashkimin Evropian është ajo që na çon ne përpara dhe në fundit avancimin duhet ta bëjmë ne. Faktori për mua në Ballkan kryesor I rëndësishëm është Serbia, kështu që neve dëshira na ka mbetur për ty në BE, vendi më I rëndësishëm që ata I gjuajnë dhe BE apo e jorsh jashtë masës është Serbia. Është vend më I fuqishëm, më I madh, me influenca më të mëdha në Ballkan. Dhe ambasadori e mbyllte fjalën me një fjalim fakt që do doja ta komentonim. Rusia kurrë nuk ka dalë kundër perspektivës europiane të Shqipërisë. Është fjalim diplomatik. Apo të vendeve të tjera të rajonit. Është fjalim diplomatik. Ka prova për të kundërtën? Bën të tjera në rajonin tonë. Ne sapo tham që sapo I të provuar, jo kështu titull bombastik siç thuhet në qendrim. Ai është qendrim diplomatik, qendrim diplomatik. Po Gjeorgjia, po ambasador, po Gjeorgjia, po Moldavia, po Ukraina. Fort ka dalë kundër integrimit të tyre në NATO dhe në Bashkimin Evropian dhe në analizë fundit të janë vendet pavarura do duhej të bënin zgjedhjet e tyre për të integruar në cilin do grupim që të donin edhe po të kishin vendosur që të bashkoheshin me Rusin. Duan të futen në NATO dhe në BE. Po, Klajda? Tani unë mendoj që çdo vend ka specifikën e vet, për sa I përket marrëdhënies me Rusin, dhe po të shikojmë vendet e Ballkanit Perëndimor, ato ndryshojnë nga njëra tjetra, sepse dhe ndikimi rus në disa prej tyre është sa militar aq edhe ekonomik, pra janë dy mënyra se si mund të investosh brenda këtyre vendeve. Unë mendoj që në Shqipëri ne nuk kemi fakte për të folur për një ndikim rus, as për pozitivitet, pra as në anë pozitive, as në anë negative. Pra nuk do të kishim çfarë të analizonim, sepse ne nuk kemi as një fakt sot të parashtruar. Ajo çka ne kemi, janë vetëm disa deklarata, në fakt bëra edhe nga kryeministri para disa muajsh, që ndikimi rus sa vjen dhe bëhet edhe më I madh, I afrohet dhe Shqipërisë, e kështu me radhë, megjithatë ne nuk kemi as një fakt. Pra nuk mund të themi që Shqipëria është e ndikuar nga Rusia. Unë mund të them që Bashkimi Evropian patjetër që e shikon me shumë vëmendje mënyrën se sa shumë investohet Rusia në vendet e Ballkanit Perëndimor dhe e kupton qartë që sa më shumë të lërë hapësira, aq më shumë do të ketë ndikim brenda Ballkanit Perëndimor, ndaj dhe besoj që dhe kjo strategji është një mënyrë
për të folur, pra dhe për të paraprir gjithë mënyrën se si do të veprohet, ndërsa përsa i përket bashkëpunimit dhe me Kinën, unë mendoj që ne duhet jemi pak më racional kur bisedojmë, sepse mendojmë që dhe bashkëpunimi me Kinën, për sa kohë përkthehet në disa interesa ekonomik, apo në investime të brendshme këtu në Shqipëri, mendoj që të gjitha janë shumë të rëndësishme, sepse qofse investohet në ekonomi, investohet në më shumë vende pune, në më shumë zhvillime, kështu me radhë. Pra, politika jone jashtme, absolutisht nuk mund të jetë, dhe politika jone jashtme duhet jetë shumë e kujdesshme, pra dhe në përqasjen në mënyrën se si duhet ndërtojmë në marrëdhëniet me vendet e tjera. E mbyllëm influencën e jashtme për çështjet e brendshme të BE-s? Thjesht një shënim për Kinën. Domethënë është nëpërmjet iniciativës shënim për Kinën si Radio Tirana mundu viteve 80. Po thuaj. Thjesht për të thënë që në kuadrin e 16 iniciativës 16+1, Kina ka hapur sekretariate nga më të ndryshme, duke filluar nga bashkëpunimi për pyetje, shëndetësi, kolektivitetet lokale etj. Në të gjitha vendet. Shqipëria është në kompeticion me Bosnjën për të pritur sekretariatin për bashkëpunim rinor. Tashti, gjatë një vizitë në Kinë vitën e kaluar, mora vesh rastësisht që organizata e Kongresit Rinor në Kinë ka 600 milion antarë. Mendoni domethënë sikur disa prej tyre do teket vinë të kalojnë pushime në Shqipëri. Ajo që dua të them, është diçka. Disi po e bën sikur të aman jo të gjithë. Jo më njerëz se si përballojnë dot. Ajo që dua të them është që në Kinë ekziston akoma brezi i personave që e njohin Shqipërinë, që njohin filmat tanë. Filmat e Kino Studios. Po kemi edhe 5 maksimumi një dritare kohore 10 vjeçare, që domethënë ndërtojmë mbi ato çfarë kemi pasur përpara. Përndryshe brezi i ri kur flet për Shqipërinë se kanë iden ku ndodhet. Kështu që do të për mua diçka. Ja, është për shembull një nga rastet ku Ballkani Perëndimor mund të përfitonte nga bashkëpunimi. Për shembull, qeveria kineze në 2 vitet e fundit i ka bërë kërkesë vendeve të Ballkanit Perëndimor që të paktën gjatë periudhës së verës, po mundësisht edhe gjatë gjithë vitit, të jepet një vizë për gjitha këto vende për turistët kinez, sepse një turist kinez kur merr rrugën nga Kina për të ardhur këtu, viziton Kroacin, viziton Malinezi, viziton Shqipërinë, Bosnjën, dhe nëse kanë nevojë për 6 viza, atëherë kjo bëhet më vështirë. Dhe ky për shembull do ishte një vendim i përbashkët shumë i mirë, i cili do sillte më shumë turist kinez në gjithë zonën e Ballkanit Perëndimor, dhe nga kjo do përfitonte industria e turizmit në gjithë këto vende. Për më tepër që 2018 është viti i turizmit kinez në Evropë. Kanë 2 vjet ata që i kërkojnë qeverive, dhe po shpresoj që qeveritë e Ballkanit do arrijnë një vendimarrje pozitive për këtë gjë. Dhe meqense se jemi tek vendet e Ballkanit, qeveritë e vendeve të Ballkanit, ajo çfarë pritet thuhet nesër gjithashtu në strategji është nevoja urgjente për të dyfishuar, për të shumë fishuar përpjekjet për të përfunduar reformat, veçanërisht reformat për shtetin ligjor, për luftën kundër korrupsionit dhe për të arritur një transformim total politik, ekonomik, shoqëror. Sepse ajo çfarë në fakt është një fjali që më bëri përshtypje ishte se integrimi në Bashkimin Evropian për këto vende nuk është një zgjedhje brezash, generational choice. A vlen kjo për Shqipërinë? A vlen kjo për Shqipërinë? Apo brezat... Në ç'kuptim nuk është generation? Është një generational choice. Është, mbas e thash ndjes. Është një generational choice. Patjetër, sepse është edhe një aspirat. Pra po të flasim për Shqipërinë. Po një aspirat që të rinjt po ikin ama. Do kenë durimin që t'i bëjnë këto sakrifica dhe të qëndrojnë në Ballkanin Perëndimor dhe në Shqipëri? Apo do vazhdojnë t'ikin? Po ikin sepse nuk shohin shpresë tek politika e brendshme, tek mënyra se si zgjidhen këtu problematika. Nuk hikin sepse nuk duan Bashkimin Evropian. Pra nuk është ikin se nuk duan të shohin Shqipërinë në BE. Pra ajo çka shpreh strategji është se procesi i antarësimit nuk është vetëm një proces teknik. Pra nuk është diçka që do t'i bëjnë njerëz gjatë gjithë kohës të lodhshëm, reforma, sakrifica pafund siç diskutohet. Është një proces gjeneratash që ka të bëjë me një zgjedhje që e kanë bërë gjeneratat prej shumë vitash. Është një proces vlerash ku ti do duhet ti bashkohesh dhe të pranosh politikën rajonale, por dhe ndërkombëtare të Bashkimit Evropian. Pra ti nuk mund të bëhesh pjesë nëse nuk je pjesë integrale e politikave të Bashkimit Evropian. Dhe këto janë fjali me të vërtetë që t'japin edhe një lloj
inspiracioni, le të themi, apo motivimi për ta vazhduar këtë proces, për te lodhjes së zgjerimit dhe për te atyre reformave aq madhore për vendin. Është e vërtet gjithashtu që fondet do të dyfishohen, sepse dhe mënyra se si do të kërkohet tashmë i gjithë procesi i integrimit apo zbatimi kritereve për 5 prioritetet kyçe për Shqipërinë, por dhe procesi negociatave, pra kërkesa do të jenë të dyfishuara. Edhe ajo çka do duhet japësh ti nga vetja, do duhet jetë shumë herë më e madhe se sa puna që vendet kanë bërë deri tani. Mua në atë strategji më shqetëson vetëm një fjali. Është e bukur pjesa e parë e fjalis, kur thuhet se nesër ndoshta Komisioni Evropian do të rikonfirmojë edhe një herë rekomandimin pozitiv për çeljen e negociatave, por fjalia vazhdon duke thënë bazuar në plotësimin e kushteve që janë vendosur Shqipërisë. Dhe këtu në usërisht unë e kuptoj gjuhën e Bashkimit Evropian, ndoshta është pak më e vështirë për qytetarët, por gjithsesi vendoset një pikpyetje për të thënë që a është plotësuar tashmë ai kushti kërkuar nga Bashkimi Evropian, pra a kemi pasur në një ecërit mjaftueshme me procesin e vettingut, sepse ky ka qenë kushti për çeljen e negociatave. Kjo do duhet shikohet në muajt në vijim, sepse ajo nesër është vetëm prezantimi i strategjisë, raporti konkret i Bashkimit Evropian për vendet anëtare apo për Këshillin do të jetë në muajin prill. Kështu që ne do duhet të presim dhe pak, por sinqerisht ju them që ajo fjali është tejet evazive dhe na lë të kuptojmë që nuk është vendosur pra nëse ai kusht është plotësuar tashmë dhe rekomandimi do të jetë pa kushte. Çka tregon që është një proces që duke ndodhur ende, do të presim. Është një proces që vazhdon ende të ndodhë, ata janë ende duke pritur rezultatet nga Shqipëria, sepse nëse do të ketë kusht apo jo rekomandimi, do të na tregojë gjithëve nëse Shqipëria do të ketë çeljet negociatave të sigurt në muajin qershor apo jo. Pra nuk do të mësohet as në prill madje tek raportet. Nëse rekomandimi do të jetë pa kushte, mendoj që Këshilli do ta ketë më të thjeshtë për të vendosur. Pra dhe ato vende skeptike do të ndodheshin në një pozicion të vështirë. Nëse rekomandimi do të jetë me kushte, mendoj që të gjitha vendet që janë skeptike për zgjerimin, por edhe për procesin, për mënyrën se si ka ecur Shqipëria deri tani, kanë të drejtën e tyre më pas për të vendosur. Kur do të merret vesh si afat fundor? Kur do të jetë samiti në Bullgari i majit apo kur do të merret vesh? Në qershor, me mbledhjen e Këshillit. Vetëm qershor do të merret vesh përfundimisht se si do të jetë rekomandimi. Si do të jetë Ardian? Deri para vitit të ri, domethënë kemi marrë vesh lajmet mira. Lajmet mira. Te kjo strategjia ka të drejtë Klajda, është lënë e hapur, Sigurisht. On the basis of fulfilled conditions. Miqtë tanë kanë menduar që po ta mbyllin tash, do ta mbyllim edhe neve atë punën tonë, kështu që ideja është domethënë na e kanë lënë hapur. Na e kanë lënë çik hapur. Na njohin mirë pas kaq vitesh. Po, është ajo që po them unë, nuk është më klub. Domethënë e kanë marrë kësaj radhe, e kanë marrë me të vërtetë seriozisht sepse kanë mbaruar karrotat në Bashkimin Evropian, duket. Edhe Shkopi apo janë vetëm Shkopi përkundërzi. Janë shtuar karrotat, është bërë më e vërtet marrëdhënia. Janë shtuar karrotat, janë shtuar Shkopin. Domethënë strategjia ajo që lexova prapë nga analizat, nuk kam lexuar draftin, por për shumë nga analizat që lexova në Financial Times, në një analizë që lexova nga një think tank polak, është biseda në strategji, biseda po them me 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, është më e hapur se kur. I është në qartë, unë dua që ti t'jesh pjesë e imja, unë dua ti të punosh më fort dhe unë do angazhoj më shumë, do të monitoroj më nga afër, do të ndihmoj më shumë, do të t'jap dhe më shumë fonde që ti të ecësh përpara. Do me thënë në thelb është një shtimi karrotave dhe shtimi i Shkopit. Po ka të drejtë Ardianin kur thotë që është më tepër si një shtëpi ndëshkimi, se do të ecësh përpara. Ne qytetarët duket se do bëjmë vërtet negociata. Ne negociojmë asgjë, do plotësojmë ato që do të kërkojmë. Vetëm përfitim kemi që Bashkimi Evropian në fakt të qëndroj fort ndaj politikanëve shqiptar, Maqedonas dhe t'ju kërkoj që ato detyrat e shtëpisë t'i bëjnë mirë, të angazhohen seriozisht në mënyrë të sinqertë në hapat që bëjnë për integrimin evropian. Kështu që mendoj që qytetarët i duan dhe karrotat, i duan edhe Shkopin. Ja, ta përfundoj Ardiani. Ka shumë të drejtë Delina. Qytetarët kanë vetëm përfitim nga procesi i integrimit dhe të mos e harrojmë kushtëzimi do t'jetë deri në fund, deri ditën që do të antarësohemi në Bashkimin Evropian. Pra kushtëzimi me vijimsinë e reformave
është vetë procesi integrimit, ky është procesi. Dhe po të mos kishte këtë lloj kushtëzimi procesi, nuk do të sillte asgjë të mirë. Po nuk duhet të ngatrojmë procesin me rekomandimin që bëhet për Shqipërinë. Pra, për mënyrën se si vendoset për Shqipërinë nëse do të çelë negociatat e po jo. Kushtëzimi nuk ka ndryshuar asgjë me 5 muaj më parë kur Klajda ishte ende në krye të këtij procesi, kushtëzimi vijon dhe sigurisht do të vijojë deri në fund të procesit dhe pikërisht për këtë arsye procesi është i dobishëm për shoqërinë shqiptare. Ky është thelbi i procesit. Edhe në mënyrë absolute, domethënë do të ishte një gjë me të vërtetë shumë e trishtueshme, nëse nuk do të kishte rekomandim për hapjen negociatash, shqiptarët do të ishin sinqerisht mërzitur. Kjo është diçka që unë nuk dua ta mendoj dhe nuk kam dëshirë dhe nuk kam arsye që ta mendoj për moment. Ka diçka që mund të shkojë keq edhe mund të ndodhë dhe kjo? Ajo që duhet, domethënë le të mendojmë gjithçka, mund shkojë. Si do të vlerësohet procesi i vettingut, teoria që kemi deri tani në këtë rast që është edhe domethënë përfaqësuesi i shtetit shqiptar, duhet t'u tregoj, siç u përmendët edhe më parë nga kolegët, duhet t'i tregoj personave jo vetëm në Bruksel, por kryesisht problemin nuk e kemi me Brukselin, problemin e kemi me disa kapitale, me disa vende anëtare. Duhet t'u tregoj atyre vendeve anëtare që shikojë, ndoshta edhe ne mund të mos të arrijmë, ndoshta, po jemi super serioz. Edhe po t'jap garanci këte 1, 2, 3, 4, 5. Kjo është e para. Ajo që duhet mendojmë, duhet bëjmë një kapërcim, do thosha mendor, në kohë të vendosim në 2025. Edhe të mendojmë që ndoshta në atë kohë, imagjinojmë sikur Serbia dhe Malezia janë bërë antarë të BE-s, dhe ne nuk kemi bërë antarë akoma. Çka ka për të ndodhur? Do na veni gardë rreth rrotu, nuk e di, nuk e besoj. Për më tepër që gjitha shtetet që kanë bërë qenë jashtë, shqiptarët kanë bërë qenë një faktor dominues, nuk po them Bosnjë, po Bosnja nuk ka nevojë për shqiptar për të zgjidhur problemet e vet. Ajo që unë dua të them është që në këtë rast, në këtë strategji, Bashkimi Evropian, partnerët tanë, jo vetëm Bashkimi, por edhe vendet anëtare e kanë marrë seriozisht punën jo punën e zgjerimit, por problemin e Ballkanit. 20-25 vjet, domethënë mbas marrimit të luftave, edhe sikur janë lodhi çik me neve, kam përmendur, kanë shtuar një fjali që më ka bërë shumë përshtypje, duan një commitment, një përkushtim të vërtet nga ana e liderave të Ballkanit Perëndimor. Nuk duan që të rrinë me 2 karrige. Domethënë një herë shikojnë nga perëndimi, një herë shikojnë nga lindja. Nuk e kishin përmend përpara, sepse përpara ishte e mirëqenë që të gjithë duan të shkojnë drejt BE-s. Sa që thonë, jo, do rish me neve. Me neve. Por Serbia e Malezia kanë bërë këtë commitment, këtë angazhim, e kanë thënë. Çfarë atyre mesazhi i parë për ata është se shqiptarët janë një gjë të mirë kemi në Shqipëri. Jo, kam përshtypjen që edhe nga shqiptarët amerikan, pro-europian. Do dalë një mesazh edhe për shqiptarët nesër. Mesazhi është kryesisht se po të them me vëzhgimet e opinionit publik, analizi që është përpara, 45% e njerëzve e kanë syrin nga lindja. Ky mesazh është për ata. Dhe po ashtu në Serbi. Domethënë Bashkimi Evropian u tregua super entuziast kur më në fund 52% e serbëve në një sondazh para 3 javë deklaruan që janë të interesuar nga Bashkimi Evropian. Do të ishte me të vërtetë diçka, një arritje, shumë njerëz në Bruksel u gëzuan. Ndërsa në Shqipëri, domethënë 80-90% i fyhen po mos tash i po bie pak nga pak. Normale. Problemi në Shqipëri nuk është se shohin ndoshta në një vend tjetër apo në një mundësi tjetër se Bashkimit Evropian, problemi është që të gjithë liderët e partive politike në Shqipëri të bien dakord për mënyrën si do bëhet integrimi, dhe të bien dakord për procesin. Kjo ndoshta mund të jetë diçka që do dalë re nesër. Në qoftë se ky del si mesazh, domethënë nga shqiptarët, jo zyrtare e kam që do dalë kjo. Pavarësisht çfarë na kërkon BE, pavarësisht çfarë kërkojnë partnerët, shokët dhe miqtë tanë, që na thonë shpesh na ndihmoni, ju ndihmojmë. Po. Në qoftë se palët politike shqiptare dalin të gjitha bashkë, domethënë me një deklaratë gest, nuk e di çfarë mund të jetë, kjo ka për të jenë një sinjal shumë i fortë. Domethënë nuk di se si mund të arrihet kjo, çdo pak do të japi nga pak, por kjo ka për të qenë diçka që do të themi edhe një tjetër, për sa gjatë do të flitet për Shqipërinë nesër në raport, për ata që e kanë parë. Kush ka dieni? Do të flitet shumë. Një fjali, 2 fjali? Do të flitet pak. Gjysmë fjalie? Ka një fjali që i takon pjesës së rekomandimit që do të bëhet, që do të vazhdojë pra në bazë të kushteve, dhe diku tjetër përmendet edhe pjesa e bashkëpunimit ekonomik, po mënyra se si trajtohet është realisht shumë e pakët, dhe është shumë evazive, sidomos pjesa e procesit integrimit, dhe nuk është shumë e qartë ajo pjesa e rekomandimit dhe e dhënies çeljes negociatave, sepse patjetër do të lihet hapësira edhe vendet anëtare. Dhe kjo është strategji, flet në terma më të përgjithshëm, për të gjykuar. Unë kam bindjen se ajo çka mund të kërkohet është një pakt kombëtar nga partitë politike. Për të thënë që ne jemi këtu të gjithë bashkë. Mendon që do kërkohet?
edhe mund të kërkohet. Unë nuk mendoj se është e shkruar, ajo mund të kërkohet nga nesër, gjatë prezantimit të strategjisë. E dikush është problemi këtu, Ilva, që ne mund të shkruajmë dokumenta që janë të shkruara shumë bukur, ashtu siç kemi shkruar pafund dhe ligje. Kemi miratuar edhe reformën drejtësi me konsensus 140 vota. Pra, ne i bëjmë shumë bukur në letër. Çështja është si implementohen ato. Dhe ky është ngërçi më i madh që ka sot politika shqiptare. Nëse ngërçi ka përcehet dhe ka përcehet me vepra, ajo do të jetë një tregues shumë i madh më pas për gjithë mënyrën se si do të vazhdojë procesi i integrimit, por duhet të jetë dhe fair, duhet të jetë i drejtë nga mënyra se si luhet si nga mazhoranca, ashtu dhe nga opozita. Do të kthehemi më njëherë në pjesën e fundit për të parë se si do të monitorohet ky proces dhe çfarë do të ndodh nga momenti që del strategjia nesër. Çfarë detyrash duhet bëjmë ne? Pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të këtij debati që lidhet me strategjinë për antarësimin e vendeve të reja të Bashkimit Evropian në 2020. Kjo 2025 është datë në deri në pas 2025-s, çfarë është 2025? Ai është proces, kështu që 2025 është nëse ke arritur të negociosh kapitull. Po është përpara 2025-s nuk ndodh asgjë. Jo, nuk ka pse tjetër. Pas 2025-s apo në 2025? Është best case scenario, skenari në rastin më të mirë. Skenari mesatar, në kuptimin që dihet se sa kanë zgjatur negociatat në vendet e tjera, dihet që është një proces i gjatë, nëse del në një kampion që i bën shumë më shpejt, pse jo? Po gjasa që dal në një kampion para 2025-s? Është edhe filmat fantastiko shkencor. Në 2000 kështu për gjandë, kjo është presojmë që në 2025, po pra pas 2025-s. Shikoj, është një fatkeqësi e jona, kjo unë prapë rikthehem kjo që ne jemi kaq vonë, jemi shumë vonë. Unë shpresoj që të ekzistojë BE-ja kur ne të jemi pjesë e BE, sepse BE-ja ka një problem sot që ne nuk e cekëm, sepse si ishte edhe pjesë e temës, Bashkimi Evropian po i shkputet lindja, pjesa lindore e saj. Çekia, Polonia, po kanë një qasje ndaj dimensionit nacional, kanë një simpati për Putinin, pra investimin e këtyre mediave të mëdha, dhe është një problem të madh, Bashkimi Evropian ka një problem të brendshëm të madh. Lindja, Polonia ka pasur problem në Çeki, fitoi shumë votë para jave, 2 javë fitoi pro Putinit, është në krizë të madhe. Pra BE është edhe në Francë, po mos fitonte Macroni, mund të kishim një problem shumë të madh BE-s. Mund të fitonte Le Peni do ishte një problem shumë i madh për BE. Edhe në Hollandë, kështu që BE është aq e forca që duket është aq tepër e brisht. A do të ndikojë klima e brendshme në vend për formulimin përfundimtar të hapjes negociateve, Klajda? Dialogu politik ka qenë gjithmonë një kriter. I kërkuar gjithmonë nga Bashkimi Evropian me shumë vështirësi, madje ne shpeshherë kemi qenë një dhimbje e madhe e kokës për ta, sepse ka qenë detyruar të vinë të zgjidhin çështjet tona të brendshme, kur opozita bojkotonte. Të them vërtetën, sot opozita sillet ndryshe. Ne jemi në parlament, ne jemi në komisionet parlamentare, nuk i kemi bojkotuar ato, dhe kjo është diçka shumë e mirë, mendoj, dhe është një hap përpara, të paktën nga opozita. Ajo çka kërkohet është... A do duhet që partitë e opozitës, LSI, partitë demokratike të mbajnë një qendrim të hapur dhe të thonë ne jemi pro hapjes së negociatave, por do të vazhdojmë të bëjmë luftën tonë politike. Tani unë po e them sot këtu, ne nuk e kemi bërë shumë publike, për shumë arsye dhe nuk kemi dashur ta përdorim politikisht, por paktën ne si Lëvizje Socialiste për Integrim e kemi mbajtur një qendrim të qartë, madje kemi komunikuar edhe me shkrim me Komisionin Evropian duke kërkuar çeljen e negociatave të Shqipërisë sa më shpejt të jetë e mundur. Dakor, pra do ketë një qendrim politik publik. E besojmë këtë dhe unë realisht uroj që shqiptarët të çelin negociatat në qershor. E them shqiptarët sepse ata e meritojnë. Është një aspiratë e tyre dhe politika thjesht ka ndjekur këtë lloj aspirate, shpeshherë dhe me shumë sforco, po ka arritur ta ndjek aq sa ka mundur. Dhe unë uroj që negociatat të çelen sepse ky vend duhet
filloi të monitorohet shumë herë më shumë se sa që është monitoruar deri tani në zbatimin e reformave, sidomos të atyre reformave që kanë të bëjnë me shtetin e së drejtës. Uroj sepse të gjitha ato kapitujt kanë të bëjnë me konsolidimin e demokracisë në vend, që sot është shumë e brisht, me ndërtimin e institucioneve funksionale që sërish ne kemi një nevojë jashtëzakonisht shumë të madhe. Por ne duhet të nxitojmë, po diskutonim pak më parë për një strategji antarësimi, të cilën është dërguar më parë nga Ministria e Integrimit Evropian atë kohë, e punuar nga ekspert dhe të jashtëm dhe të brendshëm, është dërguar para një viti dhe ende nuk ka një përgjigje. Ne duhet nxitojmë sepse nëse Shqipëria ka sikur dhe 1% shans për të çelur negociatat, ajo duhet të jetë gati me ekipet negociatore dhe me gjithë procesi pra duhet të jetë në vijë në mënyrë që të mos humbasim më kohë. Të njëjtën pyetje, duhet të mbajë politika një qëndrim publik të hapur në të gjitha krahët, ose qeveria sigurisht që e ka këtë. Ajo që më bëri përshtypje, sot kishte publikuar zoti Pierre Mirel, që ka dalë në pension, ka qenë drejtori i Ballkanit Perëndimor në Komisionin Evropian ka të 12 vjet, që e njeh shumë mirë situatën, edhe po përmendte problemet që i kanë shtetet e ndryshme brenda tyre, dhe për Shqipërinë problemi ishte problemi brendshëm politik. Domethënë ne jemi të keq te vetes tonë. Kështu që ajo që unë mendoj është që në qoftë se forcat politike, siç e përmendi dhe zonja Gjosha, dalin me një mesazh të qartë në mbështetje të hapjes negociatave, ka për të qenë diçka me të vërtetë shumë e fuqishme dhe shumë e mirëpritur, edhe nga zgjedhësit e tyre, edhe nga qytetarët e Shqipërisë. Domethënë ka për të qenë shumë mirë për të gjithë. Jo, që ta saktoj këtë, do ketë një qendrim publik të LSI-s, të kryetares, apo mendoj që qendrimi ynë ka qenë si nuk në intervista në media e kam parë, po do jetë si intervista është qendrim zyrtar i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe tashmë është bërë ditur dhe Komisionit Evropian me shkrim. Faleminderit. Edhe është me të vërtetë një gjë është një kontribut shumë i dobishëm nga gjitha forcat politike për këtë moment shumë të rëndësishëm. Ti që tham hapja negociatave, për mua është diçka me të qeshme të vërtetë shumë e rëndësishme. Jo, nuk e di nëse do të ketë një veprim tillë dhe nga Partia Demokratike, po besoj se qeveria duhet ta merrte me shumë përulësi një qendrim të tillë të partive në opozitë. Milena. Sigurisht që qeveria në gjithë këtë proces ka rolin më të vështirë dhe për këtë arsye qeveria nuk mund të jetë veç se përunjur karshi peshës së madhe që i bie mbi supe. Kështu që qeveria po bën gjithçka që vendi të përgatitet për negociatat. Negociatat janë një proces i gjatë, kompleks, i vështirë, konsumues, kështu që gjithë kjo peshë bie mbi qeverinë. Dhe nga ana tjetër jam shumë e gëzuar që dëgjoj sot që qendrimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim është i qartë publik pro negociatave. Shpresoj që t'jetë e njëjta gjë për Partinë Demokratike, por nga ana tjetër kjo duhet materializohet me dialog konstruktiv. Pra, dialog jo me deklamacione politike, por duke thënë jemi në tavolinë, kjo shkon, kjo nuk shkon. Hajde të diskutojmë çështjet, sepse ky është procesi. Delin, si është e bashkëpunimi politik? Po, se dua të them pa diskutim që mendoj të njëjtën gjë që do duhej që Brukseli dëgjonte me të njëjtën zë që të gjitha forcat politike kërkojnë hapjen e negociatave sa më shpejt, pa asnjë por nga mbrapa, se kjo është për të mirën e shqiptarëve. Po doja thosh edhe një gjë që unë mendoj që është shumë e rëndësishme në gjithë këtë proces të mendohet për përgjegjësinë individuale. Edhe në kuadër të elitave dhe në kuadër të qytetarëve të thjeshtë. Nëse duam të integrohemi në BE, nëse duam të hapen negociatat, secili nga ne në nivelin ku është, duke filluar nga presidenti, kryeministri, antarët e parlamentit, ministrat, specialistët, njerëzit në sektorin privat, njerëzit në shoqërinë civile, secili nga ne duhet ta kuptojmë që duhet të kontribuojmë të gjithë për të përshpejtuar procesin e integrimit. Dhe kontribuohet edhe duke aplikuar një qasje tjetër më konstruktive në çdo punë që bën. Duke aplikuar një qasje që të thotë koha e kaosit ka mbaruar, koha e zbatimit të ligjit ka filluar dhe duhet të eci përpara. Do me thënë, kjo ideja që se integrimin do ta bëjnë këta njerëzit këtu, unë ndërkohë mund vazhdoj të punoj me metodat që punoja përpara 10 vjetësh, nuk ekziston.
Të gjithë si shoqëri kemi nevojë të angazhohemi në një model të ri sjelljeje ndaj vetes, ndaj shoqërisë, edhe ndaj aspiratave të përbashkëta. Kjo vlen në radhë të parë për politikanët. Unë nuk e di, unë gjithmonë e mendoj, e din shumica e politikanëve sa të lodhur, të pakënaqur janë shqiptarët nga një lloj antagonizmi i pa principt që i ka kaluar koha ka minimumi një 10-12 vjetë. Që ta dini më mirë, duhet mos ishin votuar më. Që ta dinin tamam. Në fakt, po të duan t'i lexojnë zgjedhjet e shqiptarëve, po të duan të lexojnë vëzhgimet e opinionit publik, në fakt, në publik, nga të gjithë krahët e partive politike, politikanët më të vlerësuar nuk janë ata që bërtasin më shumë dhe më agresivët, janë në fakt ata më konstruktivët. Do me thënë, nuk mendoj që populli ose votuesit në një masë madhe ju kanë dhënë mesazhin e gabuar. I kanë dhënë gjithmonë mesazhin e duhur politikanëve. Sa të zgjuar janë politikanët ta dëgjojnë, kjo është një gjë tjetër. Po ky është momenti për të menduar për Shqipërinë edhe për të dalë jashtë këtij rolit të atij adoleshentit të papjekur që thot o fjala ime o fjala jote. Tani është radha ime të të pengoj ty, se dhe ti më ke penguar mua. Po, të mërshme. Dhe në fakt e ka penguar. Pa pjekuri? Në gjitha rastet. Pa pjekuri? Tomorr, është gati kjo elit politike që ketë këtë sjellje që po themi ne në studio? Mendoj që ne jemi si dhe klasa politike edhe shoqërore jemi një popull teorik. Që mbase vjen nga koha e shkuar që ne themi si duhet të jemi, si duhet të ishim, po këta jemi. Pra ne jemi larg Europës, në koncepte, në demokraci, në zgjedhjet që do vinë prap, që mund të jenë prap problematike. Mendoj që palët nuk duhet ta diskutonin, nuk duhet ta kishin si çështje politike personale integrimin në BE. Pra kjo do të ishte një proces kombëtar, i cili nuk ka qenë për 27 vjet. Të gjitha palët janë tentuar ta shikonin si një pronë të veten, si një gjë të veten. Nuk ka ndodhur kjo, unë them të sepse kjo është një gjë e vetëdijshme dhe që një pjesë e madhe e shoqërisë shikon veten pafuqishme për të ndikuar në politikë. Dhe por shpresoj që këto ditët në vijim të kemi një shenjë pozitive sepse i bën mirë vendit, është gjë e mirë për vendin. Por unë mendoj që ne më vonë mendoj që do dalë Partia Demokratike, zoti Basha me një qendrim dhe do të thotë ne jemi pro hapjes negociate. Basha ka qenë gjithmonë pro lëvizjeve, pro integrimit, e ka mbështetur me kohë. Ka atë problem se çdo kryetar shqiptar që ndaj vendimet i merr vetëm pa u konsultuar me ato kryesitë që ka përreth, por mendoj që është po. Do jetë po sepse është një shenjë mirë, ndryshe nuk do bënte sens. S'do kishte sens. Por unë shikoj një problem më afatgjatë që neve duhet fillojmë ta marrim seriozisht çështjen e Bashkimit Evropian. Sepse nëse e marrim të dhuruar si një element që u bën pjesë e Bashkimit Evropian dhe ne Shqipëria nuk është si Europa sot, pra nuk ka të standard demokratik dhe jetesës i Bashkimit Evropian, do ndodhi që nesër një pjesë e shqiptarëve do ikin punën në BE, sepse do kenë pastaj hapësira më të mëdha, do kemi një shpopullim të Shqipërisë. Shqipëria duhet të ketë reale, pra BE-ja duhet të vinë në Shqipëri si koncept, si strukturë, si standard, si jetesë, pra jo me militantizëm. Sot në Shqipëri, dhe kjo është një fakt real, njerëzit që bëjnë hajër në politikë, njerëzit që bëjnë hajër ose që kanë suksese në fushët jetës, janë njerëzit militantë, njerëzit mediokër, është një fatkeqësi e madhe kjo. Dhe njerëzit që janë gjithmonë pranë kryetarëve të partisë, ata janë më të suksesshëm, kjo është një fatkeqësi dhe kjo është larg BE-s. Pra një shtet modern është shtet institucioneve dhe është një shtet i ekspertëve. Ekspertët në Shqipëri zvendësohen shumë shpejt militantët. Dhe ky është një fakt që e parajnë të gjithë në heshtje, dhe ata që janë afër kryetarit, dhe ata që janë larg kryetarit, dhe ata që janë në çdo cep të shoqërisë shqiptare. Pra kjo është BE-ja në vetvete, është një standard i lartë, meritokraci, vlera, është një soft power, pra një fuqi e butë, po një fuqi model në Europë dhe në botë, mbase që shumë vende edhe nga ish Bashkimi Sovjetik duan t'i afrojnë një standard të lartë jetese. Dhe mendoj që klasa politike, si është zonja në Shqipëri, ka një tengopje shumë e lodhur. Nuk mund të flasim në Shqipëri milionerë të mëdhenj për varfërinë e popullit. Është diçka që është e dukshme në Shqipëri. Duhet të standardizohet, duhet të Shqipëria të marrë tiparet të BE-s, nuk i ka ende. Milionerët edhe fitojnë zgjedhjet në Amerikë. Mirë, po unë kam frikë në Shqipëri. Në Shqipëri fitojnë në mënyra shumë të ndryshme. Fitojnë me fenomeni i blerjes do e ndjeki do jetë shumë problematik për Shqipërinë. Po, Delina kishte diçka? Kur thash këtë pjesën që se duhet të angazhohemi në mënyrë konstruktive, ka dy shembuj për të kuptuar si ngjan një sjellje kur ti vë vendin edhe progresin e vendit mbi interesat e tua personale.
kur u bën zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës midis John Kennedyt dhe Nixonit, pati akuza që në veçanërisht Chicago kish pasur manipulim të kutive të votimit. Edhe Nixoni po hypte në avion për tu mbasi kishte planuar humbjen, dhe këshilltarët i thanë, duhet i kontestosh zgjedhjet, sepse diferenca ishte shumë e vogël. Dhe Nixon i tha, në asnjë mënyrë, sepse kjo humbet besimin e njerëzve tek votuesve dhe pranoi të humbiste presidencën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Në të njëjtën mënyrë, nëse e mbani mend, kur Trumpi në fushatën elektorale filloi të vinte në dyshim besueshmërinë e procesit elektoral në Amerikë, u hodhën si shqiponja drejtues të Partisë Demokrate dhe Republikane dhe thanë, kjo është një vije kuqe, kjo është e papranueshme, nuk mund të vihet në dyshim integriteti i sistemit zgjedhor në Amerikë. Edhe me qëra fjala, për ata që njohin sistemin elektoral në Amerikë, ka probleme të vazhdueshme dhe një përpjekje të vazhdueshme për ta përsosur. Ka probleme me listën e votuesve, ka probleme me atë që quhet gerrymanderin, do me thënë ndryshimin, jo pra krahasohet, këtë po them. Do me thënë Nixoni humbi mund, ndoshta po të ishin rinumëruar votat, mund të kishte fituar, pranoi me Kennedyn. Do me thënë kishte një vend, kishte hapësirë pra për ta. Do me thënë zgjedhje perfekte, nuk ka asgjë kundi. Dhe në Amerikë ishte mafia në zgjedhje perfekte dhe deformimi zgjedhjeve janë dy gjëra. Ka shumë më rëndësi çështja e qëndrimi. Do me thënë, është që ke dëshirën të shohësh dhe të bashkëpunosh në mënyrë konstruktive në mënyrë që me kalimin e kohës sistemet dhe të bashkëpunosh që sistemet të perfeksionohen, apo ke vazhdimisht dëshirën e thash si ai adoleshenti i mërzitur, që pse nuk jam unë më i fortë i lagjës kësaj radhe, në situatën e Shqipërisë dhe të vësh në pyetje çdo gjë, se dhe kur ti vësh në pyetje gjërat, duhet t'i vësh me fakte, jo me përshtypje. Po, Tomorr. Tash rasti i Shqipërisë nuk mund të shkojmë në Amerikë, Shqipëria është problem shumë i madh. Në Shqipëri, njerëzit të kriminalizuar, dhe kjo është fakt. Është fakt. Po ju keni ministrin e brendshëm, ju del në trafik në kombëtar, po çfarë thoni më Shqipëria? Shiko, ju keni një aftësi të madhe, ju zonjat, po keni kapur gjithë mediat dhe gjithçka e ktheni, del kryeministri thotë ju nuk merrni vesh, ju jeni kazan, ju jeni pula, është një tragjedi. Fakte sa të duash, keni fakte. Të gjithë kriminalët i futën në parlament. Mos ti përmend me emra, kush i futi? Unë i futa? Asë si futët? Pse hynë ata? Hynë se ishin akademik, ishin të zgjuar, se vjen një votat, blini votat, fundi milionat, kaq. Fakte treguan që në të gjitha partitë politike kishte disa persona. Ju jeni tash do morni kryetar, nuk keni çfarë bëni, ju kuptoj. Më falni. Kjo nuk është bisedë e nivelit të Bashkimit Evropian. Prandaj. Si jemi më se jemi jashtë. Ato burrat kanë thonë që domethënë neve do ta marrim dorë neve situatën dhe do fillojmë... Por çfarë nuk kupton me këtë marrje dorë, me këtë shpinën e ndëshkimit, se na intregove shumë me këto që the. Po jo, ndoshta është edhe një dëshirë ime për ta parë, domethënë neve kemi gjatë studimeve që kemi bërë, kemi promovuar shpesh edhe këtë, domethënë quhet integrimi asimetrik, domethënë ku disa politika, bashkëpunimi disa politika shkohet avancohet shumë përpara se disa politika tjera. Për shembull, në këtë rast përmendet edhe bashkimi për sa i përket sistemeve të transportit dhe bashkimi për sa i përket sistemeve të energjisë. Ajo që mua më bëri përshtypje në këtë rast është që në këtë dokument kërkohet një intensifikim i bashkëpunimit disa strukturave të ndryshme. Po në këtë rast ajo që më bëri përshtypje ishte puna, domethënë bashkëpunimi mes ministrive të punëve të brendshme ose bashkëpunimi në fushën e ligjit. Kjo do të thotë që shtetet, domethënë të paktën shtetet e Ballkanit s'kan të pasur të gjitha kompetencat. Sigurisht do kenë kompetencat që kanë, por domethënë pritet që në të ardhmen të jenë shumë të hapur dhe një bashkëpunim konstruktiv me partnerët e Bashkimit Evropian. Për kufishtu apo luftën kundër krimit organizuar. Ose vjen Abramopoulos javën tjetër fillon marrëveshje e mundshme për Frontexin e kështu me radhë, kështu që do na marrin take over. Po kemi me fat. Folën për Shkopin, po ndërkohë kërkesa e tyre, ndoshta po kemi edhe një minutë. Kërkesa e tyre në fakt nuk është ashtu siç u prononcua këtu që ne do ta marrim situatën në dorë. Jo.
Kjo është çështje monitorimi, është çështje se si ata do të vendosen për të kërkuar benchmarket dhe kriteret që të plotësohen nga ana e Shqipërisë me rigorozitet të plot, por Shqipëria duhet të ketë institucione funksionale, e them dhe njëherë, të cilat janë të afta të përballen me sfidat që do të kemi ne në procesin e negociatave, por edhe në momentin kur të antarësohemi. Pra ne duhet jemi të aftë të zgjidhim problemet tona, dhe përsa ko nuk e kemi kuptuar këtë, ju a them këtu rruga është pak e gjatë. E gjatë. Milen, për ta mbyllur. Shumë shkurt, folëm për vështirësitë kryesisht dhe është normale, sepse vështirësitë janë ato që na preokupojnë, po të mos harrojmë që do ta dëgjojmë nesër, por është shumë e rëndësishme se si Bashkimi Evropian do ta ndihmojë gjithë këtë proces. Dhe një nga instrumentet e fuqishme është instrumenti rajonal, është ai që është quajtur procesi Berlinit, tek i cili pritet që të investohet shumë më tepër nga Bashkimi Evropian për të ndihmuar gjithë procesin. Dhe ky është një lajm i mirë për Shqipërinë dhe për gjithë vendet e Ballkanit. Ju falenderoj të gjithëve që ishit sonte në këtë emision. Do ta konsideroj, jemi pak orë përpara, por besoj se ishte më mirë t'i thonim sot gjërat se nesër mund të jetë më gjatë diskutimi dhe do ketë pak lodhje nga strategjia. Do doja ta mbyllja me një fjali që besoj se do të jetë, nuk e di si do të jetë formuluar nesër, por pak a shumë ishte e tillë se kjo strategji do të mundsojë që Bashkimi Evropian t'i jap një mbështetje të pa precedent, të pa dhënë ndonjëherë më parë, vendeve të Ballkanit Perëndimor për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Ne qofshim, por nuk e kapëm me këtë mundësi. Natën e mirë.